mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini si çdo të diel në Fair Play, Vllaznia apo Kamza, cila prej tyre do të largohet nga Superliga. Kjo është pyetja që i mbetet ta zgjidhë javës së fundit të kampionatit, që në një farë mënyrë tregon edhe bukurinë e garës, por nga ana tjetër ka dhe akuza të shumta që tregojnë dhe vërtetojnë që gara është e komprometuar në një farë mënyre. Në fakt, të dyja kampet kanë lëshuar akuzat të ndërsjellta gjatë ditëve të fundit, edhe pse janë në gahmat atyre të fundit për të shpëtuar një sezon që ka qenë vërtet i vështirë për to. Por në fakt, në kampin Shkodran flitet ndryshe tani, nëse një javë më parë ne folëm për një Vllazni të larguar gati 99%, këtë javë do të flasim ndryshe. Vllaznia ka një hapësirë dhe këtë mundësia dha fitoria me Kuksin në javën e parafundit të kampionatit. Ndërsa në kampin tjetër, te Kamza gjërat kanë ndryshuar. Ishte pikrisht humbja me Laçin që ja ndryshoi kursin kamzalinjve apo ishin llogaritë të tretëve që mund ta nxjerrin nga kampionati. Gjitha këto, por dhe shumë çështje të tjera rreth mbijetesës, që ka mbetur i vetëm një objektiv më interesant i këtij kampionati për të zgjidhur në fundin e tij. Do të flasim sot me miq të ftuar në panel. Do të ndalemi tek luftëtari që bëri një sezon të shkëlqyer dhe më në fund do të jetë pjesë e kupave të Europës. Një sezon fantastik për gjirokastritët që kanë dhënë leksion për mënyrën se si luajnë dhe se si harihen objektivat në kampionat. Por do të flasim edhe për Skënderbeun që në një farë mënyre ngrihen shumë pikpyetje tani në fund. Do të luajë apo jo në Champions League? Do të ndalemi edhe tek një material në kategorinë e parë të futbollit, ku tashmë Tirana është kampion e kësaj kategorie pasi ka fituar përballë Kastriotit në këtë javë. Tashmë planet e bardhëbluve janë ende në pikpyetje, por do të presim se çfarë do të ndodhë me skuadrën më të titulluar në Shqipëri. Një ekskluzive do të kemi sot një intervistë me kolonel Dritan Demiraj, që është dekoruar nga presidenti i Republikës, shkëlqësia e tij zoti Ilir Meta, me titullin Mjeshtri i Madh për një kontribut të jashtëzakonshëm që ai ka dhënë për sportin shqiptar në sporte të ndryshme, por edhe si një pjesë e rëndësishme e ushtrisë son të Republikës së Shqipërisë. Megjithatë po ju njoh me të ftuarit e mbrëmjes së sotme, duke nisur nga zoti Xhelal Mziu, kryetari i Bashkisë së Kamzës, një personazh që shpeshherë ka qenë pjesë e kësaj studioje, por me deklaratat e tij shumë të fuqishme, le të themi që ka qenë vërtetësia e këtij kampionati. Përshëndetje, zoti Mziu, mirë se vjen në panelin tonë. Përshëndetje dhe të falenderoj për mundësinë që më dhat për të qenë në këtë emision. Zoti Hysen Dedja, trajneri që në fakt në këtë sezon e kemi parë në drejtimin e skuadrës së Lushnjës, por është një ikonë e futbollit shqiptar pasi ka nxjerrë Vllaznin kampion. Është një Shkodran që ka dhënë një kontribut shumë të madh në klubin e Vllaznisë, që tashmë është afër edhe 100 vjetorit të krijimit të këtij klubi, por edhe në një farë mënyre pasi e dim të gjithë që Vllaznia është edhe filiza e parë e futbollit në Shqipëri. Përshëndetje profesor Dedja, mirë se vjen në këtë panel. Zoti Petrit Haxhia, specialist i njohur futbollit, trajner me skuadra të rëndësishme në Superligën shqiptare, një njohës shumë i mirë i kampionatit shqiptar. Përshëndetje dhe mirëmbrëma profesor, mirë se vjen në këtë panel. Zoti Ramadan Sheu, specialist futbolli, trajner i njohur, përshëndetje, mirëmbrëma, mirë se vjen profesor edhe në këtë mbrëmje, së bashku me profesor doktor Artan Shyti, prorektor në Universitetin Marin Parleti, përhershëm në panelin e Fair Play. Sot një mik i veçantë vjen nga qyteti Korçës. Është gazetari Tonin Froku, që në fakt drejton një program në një televizion në qytetin e Korçës aktualisht, por mjaft i njohur në ambientin sportiv për një kontribut të madh dhe shumë vjeçar që ai ka dhënë në gazetarinë sportive dhe kryesisht në shtypin e shkruar me shkrimet e tij që gjithmonë kanë lënë gjurmë. Përshëndetje zoti Froku, mirë se vjen në këtë mbrëmje dhe është kënaqësi që të kemi bashkë me ne për të ndarë mendimet rreth kampionatit. Profesor doktor Enkeleida Zeko, opinionist, analist sportiv, përshëndetje në studion ton paraleli, do ta kemi Zekon për të dhënë mendimet e tij e për të ngacmuar shpeshherë ndoshta me batutat dhe idetë e tij ndryshe pak. Përshëndetje Zeka, mirë se vjen në këtë mbrëmje. Që ka vënë komod këtej kuri Albano Janku, që ka ardhur kundër të gjithëve për të gjithë. Albano ne kemi lënë pushim tani sepse nuk kemi shumë nevojë në fakt për mendimin e gjykimit, pasi gjykimi është një pjesë shtesë, ka gjëra të tjera më të rëndësishme për të folur për kampionatin. Shikojmë rezultatet. Gjithë java është luajtur dje, java e parafundit e kampionatit. Këto janë rezultatet. Vllaznia Kuksi 2-1, Kamza Laçi 1-2, Teuta Lushnja 6-2, luftëtari Skënderbeu 3-1,
2-1 dhe Flamurtari Partizani 1-2. Shikojmë dhe klasifikimin e përgjithshëm, tashmë shumë pikë pyetje ngrihen për Kreun, a do të luajë Skënderbeu në Champions League, është i pari, është tashmë kampion në Super League, 72 pikë, Kuksi 62, Luftëtari 56, Laçi dhe Partizani 53, Teuta 46, Flamurtari 45 dhe mbjetesa Kamza 43, Vllaznia 41 dhe Lushnja tashmë e larguar nga Superliga në kuotën e 11 pikëve. Kuptohet që shpeshherë ne kemi diskutuar këtu dhe kemi menduar, kemi parashikuar një gjë të tillë dhe ashtu ndodhi në të vërtetë që mbjetesa do të jetë pikpyetja e vetme, ndoshta do të jetë dhe bukuria e këtij sezoni ku Skënderbeu pati një diktat të pa konkurueshëm me asnjë skuadër tjetër, duke zgjidhur shumë shpejt çështjen e titullit kampion, por mbjetesa u bë gjithmonë edhe më e vështirë për disa skuadra që luftuan deri në fund, si për shembull Vllaznia, Kamza apo edhe Teuta që ju largua zonës së ftohtë pikërisht në javët e fundit. Por çfarë do të ndodhi javën tjetër, në mesjavë në fakt, në datën 23 kur do të luhet dhe kampionati, do të mbijetoj Vllaznia apo Kamza? Vllaznia ka marrë 3 pikë shumë të rëndësishme me Kuksin, askush nuk e kishte parashikuar, ndërsa Kamza u ndal përballë Laçit. Një konflikt i disa javëve të fundit me këtë skuadër, ku shpeshherë skuadra dhe kampi kamzalinëve kanë akuzuar këtë skuadër që në një farë mënyrë ka prishur garën. Çfarë do të ndodhë? Shohim 2 kronikat e përgatitura nga gazetari ynë Erion Shkëmbi dhe më pas në diskutimet e para me të ftuarit në studio. Me Vllaznin në pikë të hallit askush nuk dëshiron të firmosin në rënën e tyre në inferiore. Nuk e dëshiron të as Kuksi, i cili me Europën të arkivuar duke qartë në Shkodër kishte shkuar për turizëm. Verdintorët bën gjithçka kishte në dorë që Vllaznia të siguronte 3 pikët. Krijuan hapësirë pafund për kundërshtarët, dhe nëse nuk do të ishte për Sukajin, rezultati mund të ishte edhe më i thellë. Pavarësisht se të pakët ishin ata që e shijuan këtë shfaqje, rëndësinë në fund kishin 3 pikët që për Vllaznin morën dhe më shumë vlerë, në një kohë kur as Kamza nuk bëri më shumë për të prishur të shtunën e tyre perfekte. Ashtu si shpritej, Vllaznia nisi sfidën më njëherë në sulm, ku si pikë referimi çdo top shkonte në këmbët e Sukajit. Në minutën e 29 nuk arriti të koordinohet si duhet në krosin e Tafilit. Një minutë më pas Sukaj krijoi hapësirë për të majtën e tij, por u ndal vetëm nga shtylla pingule. Atëherë kur askush nuk e priste, madje as Balde, sherri Leportën në tentativë për të larguar topin, i cili shkoi si një asis në këmbët e Balde, me sulmuesin e Kuksit që pa shumë dëshirë dërgoi topin në rrjet me një parabël të ëmbël. Sukaj shërbehet në çdo formë, në çdo pozicion, por në asnjë moment nuk ishte i saktë. Nuk ishte i saktë as në minutën e 34, ku Çinari fitoi një 11 metrash. Sukaj gjuajti shumë keq, një penallti e shpërdoruar, e cila gjithsesi nuk zbeu as pak shpresat e shkodranëve për të fituar. Pasi me një skuadër si Kuksi inekzistente në fushë, goli ishte thjesht çështje kohe. Atë që nuk bëri dot Sukaj e bëri Çinari në minutën e 40, ku i vetëm përballë portierit Koliçi dërgoi topin në rrjet, duke barazuar shifrat në 1-1. Sukaj konfirmoi në minutën e 42 momentin e tij jo pozitiv, teksa nuk përfitoi nga një asis i dhuruar nga futbollistët e Kuksit. Nuk ishte vend për panik pasi ishte e qartë që Vllaznia do të përmbyste rezultatin. Madje këtë e bën brenda pjesës së parë në sekondat të fundit të kohës shtesë, ku kalaja i vetëm në zonë poshtë Koliçin duke kaluar shkodranët në avantazh. As në pjesën e dytë Kuksi nuk kishte dëshirë për të rrëzuar Vllaznin në inferiore. Edhe gjërat më të lehta e komplikoi më shumë siç duhet, si në minutën e 54. As Kuksi por as Vllaznia nuk kishte dëshirë të bënte më shumë në një ndeshje e cila nuk kishte asnjë histori ende pa nisur. Gjithçka nisi dhe përfundoi ashtu siç parashikohej. Vllaznia fitonte një javë kohë për përcaktuar fatin e saj final. Ishte një ndeshje tepër e vështirë, për vetë faktin si po duhet të fitoja me domos ekipit parë, dhe mendja ishte që rezultati në Kamz ishte në favorin e Laçit. Them se edhe çunat për këtë presion nuk dolën në lojën e tyre më të mirë. Megjithatë një arrit me qëllimit, fitoi edhe Laçi, i cili tash na hapi një derë shumë të madhe për të mbjetuar superiore. Me publikun si përballues ose pati edhe disa reagime, kishte oscilacione në tribunë. Publiku ka drejtën e vet, se s'është mësuar me pa Vllaznin ndra për kategoritë. Megjithatë tash me saj fitore u hapen dyert si ka shumë shanse si të mjetojmë Super League.
Kamza bën një autogol të rënd një javë përpara përfundimit të sezonit. Askush nuk e imagjinonte që pas fitores kundër flamurtarit, Kamza të vendoste kaq shumë në pikë pyetje ekzistencën e saj në elitë. Mjaftonte vetëm që kundër Laçit të mos humbisnin, por as këtë nuk e arritën, duke pësuar një humbje të rënd, një humbje e cila ka bërë që opinioni sportiv të turbullohet sërish. Tek Laçi nuk dëshirojnë të flitet se luajtën për vllaznin. Fundja kjo ishte një fitore që për ta shërben për të mbajtur të ndezur shpresën për të siguruar Europën edhe nga kampionati. Në aksionin e parë, në gjuajtjen e parë në kuadrat, Laçi befasoi Kamzën me një goditje pa shumë pretendime të Reginaldos, e cila nuk arriti të devijohet nga portieri Avdyli, duke përfunduar në rrjet. Zguro në të 15-ën, provoi nga një pozicion në thuajse i pamundur me topin që përfundoi shumë mbi travers. Sërish zguro në të 33-ën, as nuk shërbeu e as nuk gjeti kuadratin, me topin që shkoi pak mbi travers. Dëshira e Kamzës për të përmbysur rezultatin bëri që sulmuesit të mos ishin të qetë përpara portierit Selmani. Me kalimin e minutave, presioni ishte i dukshëm tek të besuarit e trajnerit Ahmataj. Në mungesë të plakut ishte Emir Rezi, ai i cili në minutën e 84 bëri që tifozët e pranishëm të shpërthenin në fest, teksa barazoi rezultatin në 1-1. Në mënyrë të pabesueshme, atëherë kur tifozët prisnin që Kamza të hidhej në sulm për të kërkuar golin që do t'i siguronte mbijetesën ose të bënin gjithçka për të mos pësuar, një përgjumje e mbrojtjes së Kamzës i dha mundësi Xhixhës të shënonte sërish për Laçin, një gol i cili u festua jo vetëm në Kurbin, por mbi të gjitha u festua në Shkodër. Mendoj që ka qenë një ndeshje luftuar, kemi bërë të pamundurën për të arritur objektivin, një objektiv që na ka ngelur vetëm një ndeshje për të arritur dhe shpresojmë që të arrijmë në ndeshjen tjetër. Rikthehemi në studio, ju kujtoj që jemi live në News24, por mund të na ndiqni edhe në live stream në faqen tonë në Facebook, Fair Play nga Enkeleida Zeko, në balkanue.com, në News24 Albania, por mund të regjistroheni edhe në faqen tonë në YouTube për të ndjekur të gjitha programet e Fair Play. Të gjitha komentet, mendimet dhe reagimet e të gjitha atyre që na ndjekin publikohen live si çdo të diel në mbrëmje. Me njëherë do të nisim diskutimet e para me panelin dhe mendimi parë vlen të merret nga kryetari i Bashkisë së Kamzës, zoti Mziu, i cili është i pranishëm këtu për të folur rreth gjendjes së skuadrës. Zoti Mziu, si janë kushtet për momentin dhe çfarë po përjeton skuadra? Sa janë mundësitë që të mbijetoni? Në fakt, kjo situatë jo e mirë për Kamzën vazhdon që në fazën e 3 dhe të 4. Edhe në një emision tjetër që kam qenë këtu, kam thënë një gjë që nuk ka ndryshuar në fakt skuadra, ka ndryshuar qëndrimi i federatës ndaj skuadrës. Dhe nëse dy fazat e para ne kishim 26 pikë, në këto dy faza kemi më pak pikë për shkak të gjyqtarëve, të cilët në mënyrë permanente kanë ndikuar në rezultatin e skuadrës Kamzës, dhe ndërkohë kanë favorizuar skuadra tjerë të cilët ishin me diferencë theksuar me nga 14 pika apo më shumë në përfundimin e dy fazave të para. Nëse mori vetëm në raport me Vllaznin, unë besoj që Vllaznia duhet ta kishte siguruar kategorinë e parë që në ndeshjen direkte që ne bëm në Shkodër. Askush nuk mund ta hedh poshtë golin e mrekullueshëm që bëri Plaku dhe që jo vetëm 6 gjyqtarë, sepse Kamzën ka 2 faza që në çdo ndeshje vinë 6 gjyqtarë në fakt. Jam i sigurt që kanë parë. Gjë mirë apo gjë e keqe? Po, e mirë, po në fakt 3 prej tyre shtojnë numrin e skuadrës mike dhe nganjëherë luajmë 11 me 14. Por ajo çfarë është e rëndësishme, pra do thotë nëse ne do kishim atë gol të mohuar, do thotë që Vllaznia kishte rënë direkt nga kategoria. Për të ardhur tek ndeshja e Laçit, unë kam treguar edhe në herë të tjera që Laçi është bërë një nga këto promotorët kryesor të aritmetikës së skuadrave dhe për të përqendruar pak te kjo ndeshje që ne bëm, s'pari do të themi që gjyqtari ndryshon sa herë që luan Kamza ndryshon 2 herë. Hidhet shorti, caktohet njëri dhe pastaj në orën 12 natës ndryshohet një gjyqtar tjetër që duhet të jetë koherent me atë se çfarë i thot federata. Është normale që është normale
është normale që një skuadrë hanë gol, si që ishte aksidentale, dhe unë po tregoj një sekuencë. Idrizaj ishte në 11 lojtarë që do të luani, gjatë kohës së nxemjes, psoj një tërheqje, dhe u detyruam dhe futëm një lojtar tjetër. Lojtari që futet në lojë, besoj që edhe specialistët dinë më mirë që nuk është në nxemje dhe ishte gabimi aty në mes fushë që ktheu një top, e kapi mbrojtjen pa përgatitur dhe hëngëm një gol i cili ishte fati i Laçjanëve. Por do t'ju tregoj këtë që gjatë gjithë ndeshjes, gjyqtari ishte në anën e Laçit dhe ishte një terror i jashtëzakonshëm i futbollistëve ndaj futbollistëve të Kamzës. Mund t'ju them që 3 nga futbollistët kryesorë të Kamzës nuk janë të gatshëm për të luajtur dhe ndeshjen tjetër, sepse u dëmtuan për shkak të ndërhyrjeve brutale që bënin futbollistët e Laçit, duke filluar nga Frashi, Fukuj dhe Zguro. Besoj që janë 3 futbollistë të cilët kanë një konstrukt fizik dhe jo për kollaj mund të dëmtohen. Gjyqtari ishte i njanshëm dhe kuptohet presioni psikologjik ishte i jashtëzakonshëm, jo pak rol kishte luajtur dhe media e tjerë për ta kaluar, po themi, topin e presionit tek Kamza. Megjithatë, ajo çfarë unë duhet të them që jemi absolutisht të bindur që Kamza do t'i mbjetoj. Do t'i mbjetoj nëse luat futboll. Pra, çfarë thotë që unë jam i bindur që Kamza nuk del pa pik me Partizanin dhe ka në një shpresë të fundit, megjithëse më është luhatur shumë shpresa edhe tek skuadra e Skënderbeut, që do të ngelet me diferencë theksuar pikësh, pse jo dhe me 5 pik apo më pakta me 2 pik. Sepse nuk ka si lloj shansi që Vllaznia të fitoj tek Skënderbeu. Uroj që ekipi i Skënderbeut të mos bëj si me Teutën, për të lozur me ekipin e dytë, apo për të lozur ndoshta me ekipin e tretë. Aq më tepër unë në fakt kam patur një simpati pas Kamzës për ekipin e Skënderbeut, për atë se çfarë na ka përfaqësuar në arenën ndërkombëtare. Por në disa nga ndeshjet që ka zhvilluar në këtë fund të kampionati, por Dimbon, po themi një akuzë e cila është e bërë ndaj kësaj, sepse është e papranueshme që të prishësh kampionatin, që të luash me ekipin rezervë dhe që të përdorësh vetëm SOE për të quajtur golshënues dhe madje janë futur në konkurrencë, po themi, bashkë me Kuksin, i lën gola Gurit dhe fiton skuadra tjetër, i lën gol SOE-s dhe fiton skuadra tjetër. Me pak fjalë, uroj që Skënderbeu të mos e shtyjë më tej, por të luaj normalisht si skuadra tjetër. Dhe është e papranueshme një skuadër në cilën është, po themi, pothuajse në fundin e kampionatit përjashtuar Lushnjës, që të shkojë dhe të fitojë me skuadrën kampione. Dhe në këtë këndvështrim, besoj që asnjë lloj shansi nuk ka Kamza për të qenë jashtë Superligës në edicionin që vjen. Zoti Mciu, do t'ju drejtoj edhe një pyetje që del jashtë kontureve në fakt të futbollit. Në orët e fundit, në disa portale të ndryshme kemi parë një lajm që kryetari i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, pas ka bërë një zgjedhje nëse do të bjerë Kamza apo Vllaznia dhe ka zgjedhur që ndroj Vllaznia si bashkim më e madhe, të dyja bashkitë për ta theksuar drejtohen nga Partia Demokratike, nga ju dhe zonja Voltana Ademi. Është e vërtet kjo gjë dhe ju është dhënë një direktivë e tillë dhe ndikon politika në këtë rast që jemi përpara një zgjedhje të vështirë që nuk e vendosim asnjë asju, në fakt e vendos futbolli, por ndoshta politika mund të ketë më tej fuqi se sa futbolli luajtur. Unë fakt e kam lexuar këtë lajm, një miku im para 4-5 ditësh më dërgoi mua një lajm dhe po shifra unë aty te fake news dhe tek ai portali që kishte dhënë. Dhe për koincidencë lexonte fake news, pra lajmi rrem. Pra ishte, po themi, aludim. Madje thuaj sigur ishte shkruar ose më saktë ishte marrë prononcimin nga zoti Zeka. Dhe jo vetëm që është lajmi i rrem. Nga Zeka jone? Po, ashtu thuaj. E ka bërë këtë? Jo, ishte lajmi i sajuar nga një portal, sigur unë do të linja ndeshjen
dhe në këmbim të deputetit Capralla, që unë besoj që janë vërtet qesharake. Por ajo çfarë është Si ishte kjo? Se përmendoj emrin ose Varose? Po, madje e kam sebuar atë pjesë të lajmit që jepi sigur ti më kishe marrë një intervistë dhe unë kisha thënë këtë lloj prononcimi. Ajo çfarë unë mund të them që s'pari as nuk është bërë bisedë ndonjëherë me Bashën. Së dyti nuk besoj që Basha të ketë, po themi, as pak kohë për të marrë me këtë pjesë. Dhe ajo çfarë është më kryesorja, unë me qytetin tim nuk bëj pazar për gjën më të shtrenjtë të jetës sime, sepse sportin unë nuk e konsideroj as fitim prush, as një gjë personale në time. Ajo është një gjë që unë e kam thënë dhe më përpara, sporti, ajo çfarë unë e shoh, nuk e shoh as nëse shpallëm kampion, as nëse dalë në vendin e dytë apo të fundit. Ajo çfarë është për mua, e rëndësishme është që ta kthejmë një sport masiv për qytetin, të bëj të rinj që të merren me futbollin dhe të krijojë një opinion të mirë tek qytetarët, tek mediat sportive, dhe unë besoj që në një farë mënyrë ekipi i Kamzës ja ka arritur. Ky vit besoj që ka qenë Kamza protagonist tek specialistët e futbollit për të thënë që Kamza është vërtet ndryshe, është skuadra më fair play e këtij kampionati. Është një skuadër që Por deri aty madje sa është kërkuar madje edhe pjesëmarrja në Kupat e Evropës për pjesën e parë të sezonit. Jam i bindur që me ekipin që ne kemi sot, më shumëta që ne mund të ishim, do të ishim në vendin e 4 të kampionatit. Nëse ne nuk do të kishim patur ndërhyrjen e disa arbitrave të cilët kanë tjetërsuar rezultatin e Kamzës dhe kanë shkuar deri në këtë nivel që jemi sot. Zoti Mziu, ka patur lidhje kjo mendoni ju apo e gjykoni ju, nëse më lejohet të drejtoj këtë pyetje, me zgjedhjet që u bën në Federatën Shqiptare të Futbollit, mendoni se aty është ndryshuar kursi pro dhe kundër Kamzës, meqense ju po i referoheni që ndryshimi ka ardhur nga Federata? Në fakt, unë e kam shprehur votën time hapur, pro, dukës, dhe nëse do të kishte qenë për shkak të angazhimit, do të ishim shpallur kampion. Sepse madje mund të kemi imponuar edhe njerëz të tjerë për ta dhënë votën për Dukën. Por besoj që ku krisën në raportet atëherë? Do të pyesni Dukën se kush janë në raportet, por unë nuk jam pjesë e pazareve. Unë madje edhe për Dukën kam qenë politikisht. Sepse në anën tjetër ishte një deputet dhe një sekretar politik i partisë tjetër dhe kjo ishte arsyeja që unë nuk votova, jo se po themi e konsiderojsha Dukën një njeri që është i pakonkurrueshëm. Por ajo çfarë më pëlqen edhe një herë është, po themi, të paktën dy skuadrat të cilët kryesojnë kampionatin, siç është Skënderbeu dhe Kuksi, të cilët e kanë prishur garën. Është e papranueshme, po themi, që kush e imagjinon që ne shkojmë dhe i majmë barazimin, madje duhet fitonim në Shkodër. Shkon Kuksi dhe po ta shifshi dhe ato golet që i kanë bërë është shumë qesharake. Ik mbrojtësi se mos takon topi tek mbrojtësi për të bërë gol. E kthen me sfushoi topin, ja jep atij tjetrit për të bërë gola. Kupton, është shumë qesharake. Ose po themi Skënderbeu shkon Teuta, i lën një gol, SOS futet madje ndaj nga fundi dhe del 3-1. Është vërtet, domethënë, një skuadër kampionash më tepër që për asnjë lloj rrethane Skënderbeu do të ishte shumë i kujdesshëm, s'pari për Skënderbeu dhe së dyti edhe për Shqipërinë, sepse është në një lupë dhe madje është një skuadër që pothuajse po shkon drejt dënimit të saj për shkak të trukimeve. Unë nuk e uroj këtë, sepse pari është një skuadër shqiptare, së dyti unë e thash dhe pak më përpara, kam patur një dubules dhe kam për shkak të përfaqësimit që ka bërë. Zoti Mziu, por ulja në këtë nivel e një skuadre kampione për të luajtur me skuadrën e dytë dhe me të tretë është vërtet e papranueshme dhe unë jam i sigurt që organizmat ndërkombëtar të futbollit edhe këtë rast duhet të jetë, po themi, në lupën e gjykimit të tyre
për këtë lloj sjellje ose prishje të kampionatit. Zoti Mziu, në lidhje me akuzat apo le të themi shkëmbimin e deklaratave që keni bërë orët e fundit klubi Kamzës me klubin e Vllaznisë, çfarë komenti keni ju? Dhe a keni komunikuar direkt me zonjën Voltana Ademin në lidhje me këtë situatë ku ndodheni? Besoj e keni kolege dhe nuk e di çfarë bashkëpunimi apo çfarë raporti keni? Ç'është e vërtetë, nuk kam komunikuar fare me Voltana Ademin. Nuk shoh vetëm një angazhim në fakt Voltana Ademit, sepse jam i sigurt që Voltana nuk merret me pjesën, po themi, mbrapa kuintave, dhe jam i sigurt që dhe vetë ajo nuk i pëlqen kjo lloj. Po kush po e ndihmon vllaznin mbrapa kuintave sipas jush? Besoj shihet qartë federata, sa persona të tjerë të cilët janë futur në të djathtë politikës apo edhe nga ana tjetër, po themi, e ka djathtë politik. Por edhe njerë, ajo çfarë më shqetëson mua është, po themi, që federata nuk duhet, po themi, që ta bëjë kampionatin që të zbrazën stadiumet e qytetit. Unë jam ka vite, po themi, që e ndjek futbollin që para viteve 90 dhe pas tyre dhe në fakt stadiumet duhet vinë duke mbushur, por jo duke u bastisur, dhe kjo vjen në fakt për shkak të pazareve. Unë kam bërë dy deklarata në fakt publike. Në lidhje me rezultatet, një paracaktim të rezultateve dhe ka ndalë sipas parashikimit tuaj. Është një rastësi, zoti Mziu? Unë fakt nuk jam fallxor, por ndonëse nuk është profesioni im, kam intuitën e pazareve, se po kisha intuit të rezultatit, besoj që mund t'isha marrë, madje shumë që ta më thonë nga tregose si do të dalë rezultatit, në fakt nuk jam parashikues i rezultatit. Por unë evidentoj pazaret që bëhen, po themi, për ndeshjen. Dhe e kam thënë me plot gojën dhe i bindur 100% që ndeshja, po themi, e Laçit në Durrës apo e Laçit në Shkodër, nuk po merrem me të tjera sepse unë nuk do jam për të bërë dhe shumë. Unë kam marrë 2 nga këto ndeshje pikante, po themi për të treguar edhe një herë, për të dhënë një sinjal federatës që nuk është gjithçka. Është shumë, unë madje edhe në një komunikim me sunësoj që kam patur me Duhun, i kam thënë, është më moralshme që të thuash që të zbres Kamza dhe unë jam dakord të gjej një mënyrë, po themi, por t'ju thënë atyre çunave, ju falenderoj shumë, federata ka vendosur dhe mos e prish kampionatin, të gjejmë një mënyrë që mos prishet kampionati, sepse është e papranueshme. Ka patur një reagim, ju ka ftuar ju që të tregoni se si të bashkëpunoni për të treguar mënyrën se si ju i dini rezultatet. Kush është ai? A keni bashkëpunuar ju? Kush është ai që nuk e... Unë për shembull, shumë gollaj mund të jetë rezultatin që u zhvilluan në Durrës. Si mendoni ju që tani Kamza shkon dhe i merr Brazilin, madje zgjatet loja drejt sa shnon Brazon Teuta në Durrës dhe vjen në fakt Kuksi dhe humb lehtësisht. A nuk është trokim? Shkon Vllaznia në Gjirokastër. Kisha ca miq dhe thonte ndeshja është vendosur Brazil. Unë edhe mund ta bëja, por nuk doja, po themi, që të merrem me çdo. Dhe di që dilte ndeshja Brazil. Shkoj Teuta në Korçë, që të gjithë thonin, doni them tjetrën, le të vendosin bast që Vllaznia del dysh në Korçë, se don federata. Dhe unë e kuptoj që Vllaznia ka një historik. Ka një historik dhe Kamza nuk ka një historik. Por futbolli është futboll. Unë po jap një sekuencë tjetër. Isha duke parë ndeshjen në Shkodër, edhe takova një nga basketbollistët e Shkodrës. Dhe ai basketbollisti më tha, vërtet, tha, ju na eliminuat në play-off për basketbol, tha, po do t'ju mundim në futbol. Do të them me këtë që ne edhe në basketbol s'kemi qenë, por në 7 vite sa është sporti i basketbollit, që unë e konsideroj 100% të ndershëm, ne jemi shpallu kampion, kemi marrë kupën, kemi marrë superkupën, kemi eliminuar Vllaznin, kemi eliminuar Tiranën, kemi rraf Partizanin, dhe jemi shpallu kampion. Dhe nuk është hata sepse fiton Kamza, sepse sot jemi në pluralizm, nuk jemi si në kohën e monizmit, që përcaktoj se kush do të dilte kampion. Pra një skuadër që ka futbollistët apo basketbollistët e mirë del mirë. Pra
Çfarë të keq i ka? Ju do të thoni që nuk ka rëndësi historia e Vllaznisë në mes. Përse të mbahet Nuk duhet të Vllaznia luajë rol. se ka një historik. Historiku është tjetër, sporti është tjetër, gara ndeshme është tjetër. Okej, zoti... Edhe një minutë. Po. Fare në atë replikë se jo s'ja blem fare. Po nuk besoj se... Nuk ka lidhje me mua, unë s'kam portal, s'bëj angazhime me konferenca, por nis nga fundi. Më gjej një kampionat të trukuar me urdhër partie në Monizëm. Sepse i vesh vetë politikisht, futbolli nuk është politik, çdo të gjelal. E dyta, pse nuk shkove me federatën në prokurori për të denoncuar, të kërkoj bashkëpunim federata, pse nuk shkove në prokurori për të denoncuar për këto rezultatet para vëna apo të para thëna që bëni juve. Nëse një gazetari thot to, dyshime, edhe kur me një ndytësi edhe mund të them që do fitoj Vllaznia në Shkodër, është ndryshe. Po në qoftë se i thot një pjesëtar i familjes futbollit dhe një person politik dhe pastaj nuk shkon në institucione, them që këtu mbaron komenti dhe gjërat e tjera së bashku. Atë pjesë harrohet, quhet që se the, se kam thënë. Spaj me zotin Zeka, unë thash që ishte një fake lajm, news. Një lajm i rrem. Pra, një lajm i rrem që unë as nuk e mora, kam numrin e telefonit, nuk e mora sepse ishte një lajm dhe nuk merrem me këtë pjesën tjetër. Okej, eliminuam atë mundësi. Eliminuam, vazhdo pjesën e dytë, s'ka gjë. Por në lidhje me denoncimin, ekipi Kamzës ka fazën e 3 dhe fazën e 4, po punojnë në mënyrë kronologjike, kemi hartuar një dosje të veçantë, presim dhe javën e fundit, dhe edhe nëse qëndron, edhe nëse s'qëndron, kjo dosje dhe ky këmbim do bëhet me UEFA-n. Keni dëgjuar që prokuroria në Serbi futi një arbitër në burg? Është e papranueshme. Keni dëgjuar që prokurori një javën e kaluar në Serbi një arbitër futbolli që ndihmoi, trukoi, pati ndikim në rezultat, u dënua me 6 muaj heqje lirie? E keni dëgjuar këtë gjë? Prandaj zoti Meziu, ju shkoni atje zoti Meziu. Shkoni në bashkëpunojmë federatën dhe shkoni në Keni më tepër besim në prokuroria jonë apo tek vendimet e UEFA-s? Përse do të raportoni në UEFA? Ajo është farë unë kam bërë 2 deklaratat që i kam bërë më përpare, ka qenë edhe njëherë e theksoj një tërheqje vëmendje për të luajtur një futboll i pastër. Dhe po paralemroj që ndeshja Vllaznia Skënderbeu, si mendoni ju? Skënderbeu kampion edhe që ka fituar me skuadra tjera, shikojeni ndeshjen se si do të dalë. Pse jo dhe mund të ketë dhe golevarazh për t'i paraprirë barazimit. Dhe unë po them, të gjitha këto raste, s'ka nevojë për ndihma e vetme që ju mund të bëni të Korçës, luani dashmërisht dhe mos luani si me të utët. Unë në fakt luani dashmërisht i Skënderbeu. Pra, ajo çfarë do të bëj, po themi, do të jetë thjesht denoncim i këtyre rasteve për të cilët unë i konsideroj të pamoralshme dhe jo normale. Shiko, fill pas titullit të siguruar në Lushnjë, ekipi i Skënderbeu, trajneri Ilir Daja, duke pasur me tepër mendjen se sa tek 3 javët e mbetura të këtij sezonit për kampionat, korçarët e kanë mendjen tek finalja e kupës me Kurbinasit. Ka bërë me dije hapur se në javët e mbetura do të ketë më shumë mundësi për futbollistët që kanë më pak minuta në këmbë. Çka do thotë? Të e dim. Çka do thotë pra? Atëherë, nuk është menduar, të lutem zotë. Ka një reagim në opinionin korçar lidhje me këtë vendim. Nuk është menduar se pas ndeshjes, të lutem më fal. Jo, edhe një herë, po këtë deklaratë kemi dëgjuar në Daja se ka thënë Daja. Thotë do luajmë me ekipin e dytë për t'i dhënë mundësi që në një kampionat luajnë një ndeshje të vetme. Tek Skënderbeu zoti Mziu nuk ka ekip parë dhe ekip të dytë. Sepse Skënderbeu që kur është ndërtuar me këtë gjyqtar që patën ne me Laçin, na mohoi minimalisht barazimin. Kjo është pjesëta zotë Mziu. Unë po flas për Skënderbeu. Skënderbeu që kur është krijuar për të qenë kampion dhe fitues i Kupës së Shqipërisë. Dhe për të qenë i tillë, të lutem me lejo. Tregojeni vetëm në ndeshjen e fundit që do zhvilloni. Në të kundërt, unë do jem një nga dëshmitarët e trukimit të ndeshjeve që bën ekipi i Skënderbeut. Ndeshjen Skënderbeu-Vllaznia ne nuk mund ta themi sot ditën e diel ku ndeshja luhet. Ju them gjithë atyre që merren me këtë ndeshje. Unë di të them se Skënderbeu nuk ka, të lutem, nuk ka ekip të parë dhe ekip të dytë. Ka futbollistë që diferencën mes njëri tjetrit e kanë shumë të vogël. Çka do të thotë? Se Skënderbeu
ka sjell në skuadrë futbollistë të cilët kanë përballuar më së miri një sezon me ndeshje evropiane të nivelit shumë të lartë dhe me ndeshje të kampionatit shumë të lartë. E imagjinoni se aty ka futbollistë që kanë përballuar gati 52 ndeshje dhe nuk pas kanë mundësi që trajneri që duhet pushojnë sa do pak, sigurisht që po. Kamza merr barazimin ke Tauta Kamza dhe ka marrë Tauta dy fiton barazimin ndaj ke Skënderbeut. kampioni. Akoma nuk ishte shpallu kampion. Si ka mundësi? Unë nuk mund bëj llogari të tilla sot mësiu. Po ti edhe analist sportiv. Dhe ti duhet ta bësh Ne këtë po lloj vim tek analize. ndeshja, Si ka mundësi? tek ndeshja Kamza Laçi. Ishit 1-1? Edhe një herë. Edhe 2 minuta lojë Mos u me ndeshje Kamza. Merru me Skënderbeun. Si ka mundësi? Madje fut Soen për të bërë një gol. A kupton? Dhe vazhdon me skuadrën e dytë. Kjo tregon se futbollistët që kanë ardhur nga Stoli nuk janë futbollistë të nivelit të cilët kanë luajtur këtu. Çdo trajner ta javë të fundit e keni pas në Shkodër, me kundërshtarin direkt. Po. Dhe e përmend ju një rast të Plakut, e kam një kadon në eshën në vëmendje, përveç atij rastit të Plakut, që mund të gabohet nga Ansori, unë s'pash... Ishte gol. Edhe ma të gol ne nuk bënim këtë debat sot. Ashtë një nga pjesë e krahut jashtë, pra pësajt, mund t'jene, të gjithë me 100% ne i shikojmë në ndeshje shumë të rëndësishme dhe presion tjetër ekipi i Kamzës në Shkodër nuk pati. A të bëj një koment tjetër për Shkodrën? Në Kamz, maj me një ndeshje, është hedhur vetëm një nga këto bidonet e ujtë, bosh, dhe është dënuar për të mos pas tifos. Nëse ti e ke parë ndeshjen Vllaznia, Kamza, a ke ndjekur në televizor, sa shishe dhe sa lojtar Stolit dhe trajneri, zëvendës trajneri, sa herë janë futur brenda fushës. Pse nuk u dënua me mungesë tifozësh? Dhe tjetra, nëse ka lojtar sot në Shqipëri, që është fair play, është Sabina Plaku. A është e pranueshme që të marrë një karton të verdh thjesht se nuk duhet lunë të ndeshjen me Laçin? Ashtë të shkruajtur rregullore. Ai hoqi fanelen. Ai ke ndjekur ndeshjen Barcelona që lozi me Real në Madridit kur heqi Trikun, pse nuk mori karton të verdh? E kene rregullore. Po pse nuk është rregulloria për Barcelonën? Edhe njerë, hoqi Trikun dhe në gjysmë dhe nuk mori karton. Janë federatat ndryshme. Ai ishte një sajes për të mos lozur Sabina Plaku në ndeshjen e radhës. Dhe tjetra që unë po them, 3 lojtarë të Kamzës nuk lozin sepse në mënyrë qëllimshme gjuheshin dhe i shifte gjyqtari dhe nuk jepte karton. A kupton? Këtë ndeshjen e fundit? Po. Po kështu i pjesë janë quhe edhe federata, edhe kundërshtar tuaj që ju më ju largu nga kampionati. Atë po dënëmsoj. Po, profesor? Gjithmonë në konsiderat se dikur kam qenë trajneri i Kamzës për zotin Mziu dhe presidentin Kjarri për sukseset për ngjitjen në kategori dhe për të hyrë pak teknikisht në nivelet e fundit të kampionatit, ku si që shprehet edhe ju, gara për titull është e mbyllur, gara në fund ka një luft të ashpër sportive në gjitha drejtimet. Edhe pjesa e Evropës, është ende pa mbyllur. E pa mbyllur. Ka disa gjëra, zinxhir që janë thënë dhe stërthënë. Ka mendimin për ecuria pozitive, të cilët bëre një panoramë përgjithshme zoti Mziu, por ka mendimin që para ndeshjes me Laçin diskutohej në letër, ta marrin në letër, Kamza ishte shumë më e favorizuar se sa skuadra e Vllaznisë. Javën e kaluar në gati diskutuan të që Vllaznia e ka mbyllur hesapin në Superligën. Ndërsa futbolli pranon të gjitha, kjo ndeshje ka pas edhe ju e shprehet mungesa, Plaku është një nga lojtarët kryesorë të kampionatit shqiptar, është njëshi, nuk luajti këtë ndeshje, Idrizi pati probleme fizike para lojës, tjetër japonezi nuk luajti, edhe Frashëri një potencial i madh në linjën e djathtë. Ndoshta duhet kishte tregu skuadra një përqendrim më të madh për ta kaluar ndeshjen në planin sportiv. Marrim javën e fundit, e cila është punë 3 ditësh, siç ka Vllaznia me Skënderbeun, keni edhe ju me Partizanin.
Tashin duke fol me gjuhën e teknikut, gjithmonë ndodh që ndeshjet e fundit, edhe në kampionate europiane, edhe në kampionate të niveleve të ndryshme, sikur ka një lloj lëshimi në të gjitha këndet, zoti Mziu, e kupton? Si kjo është Po jo relative. është ndeshja e fundit, Jo e cila relative. mund të lëshohet. Jo për mund të lëshohet, dy skuadra po dhe për tjetër një. Kaq kisho. Shiko, profesor, të gjitha skuadrat në momentet kur i kanë mbyllur objektivat, të gjitha skuadrat lëshojnë. Njëjtën që ka bërë dhe Kuksi, njëjtën që ka bërë edhe Skënderbeu, nëse ne e konsiderojmë pra lëshim. Ka aktivizuar futbollistët që kanë pas me pak minuta në kamp. Sa këta janë përgjigjur në lojë, në kushte loje të trajnerit, kjo është histori tjetër. Tani, nëse ne vim të një ndeshje që ende nuk është luajtur, ajo Skënderbeu, Vllaznia apo Partizani, Kamza, këto janë ndeshje që i përkasin ditës së mërkurë, ne jemi në një emision të ditës diel. Çfarë mund të parashikojmë? Unë kam të vështirë, si gazetar sportiv të lutem, unë kam të vështirë të them, do fitoj Partizani apo Kamza. Po stërkon njëri të parashikosh më. Po pra, por... Të shi në moment që e parashikon kryetari bashkisë, çfarë problemi ke ti? Jo, unë e kam problemi sepse... Po është problemi tim, por nuk është jote. Pse ti të shi? Unë po flas për vetën time, unë po vetën tënde, po ti po analizon një gjë që e tha kryetari bashkisë, kryetari bashkisë, ma përgjegjësia i bashkisë. Tani unë po të parashikoj. Unë s'po ja të po them unë. Ti po të analizosh atë gjë të kryetari bashkisë. Por nuk po analizoj, unë po analizoj vetën time dhe po flas me çfarë që po flasim çfarë po thonë. Ti pse parashikon ti? Unë s'po parashikoj. Atëherë dhe unë s'po parashikoj. Unë të po them. E kam të vështirë për ta parashikuar. Po dakord, atëherë çfarë do të të parashikosh ty? Por nuk e parashikoj dot. Po s'ka stagon një të parashikosh, ajo është po ju çfarë fare, po pres. Po tash ju e tha një herë. Tani cili është roli juaj tani në terast? Po s'ka marrë tu ta them ty, po ta them kur ta kur vjen edhe fakti që po pra fakti që ju mes herë dytë që me zotin Mziu mirë tash ne kemi maksimum kozgat kemi ardhur gjojë tash analizën e për herë të dytë unë po them ka të vështirë po ta e tha 3 herë po ta përsërisë 3 herë po thua edhe 3 herë ka zë keq në këtë rast po kam si s'ka se s'kemi kohë me diçka tash ai ka përgjegjësinë ta thotë dhe thotë ore nuk po kundërshtoj zotin Mziu Suzini se fiton Vllaznia kam të vështirë për ta parashikuar çfarë mund të morë vesh një me thënë edhe 3 herë tjera them zotin po pse do ta thush 3 herë po kë do bindesh? S'ke nevojë të bindesh jemi, po vetëm timin ata që. Po vetëm tënde që derisa e the një herë u morën vesh ishte kështu. Andaj. Edhe një herë. Zoti Mziu më përgjegjësi, absolutisht po. Unë besoj që do të shihni skemi se mi jo. Se doja të thoja diçka që e tretë përsi ja këtu do të them tash ti. Atëherë vazhdo. Dakor, po që se ju përsëritni një gjë 3 herë dhe s'ka kohë për të folur gjëra që duam flasim, se kështu është kjo punë. Tu nuk je për të bërë analizën aty që thon ti, je për të thënë mendimin tonë. Tash un kam për të thënë diçka që është mendimi im kështu i konsoliduar, mund të bien të dyja, pra një nga të dyja, mund të qëndrojnë dyja. Nëse bie Kamza, nuk bie vetëm për fajt vet. Nëse qëndron për merit vet. Nëse bie Vllaznia, bie për përgjegjësitë vet, nëse qëndron Vllaznia, qëndron dhe sepse ka ndihmuar. Ky është, dakor. Ço që bjen Kamza vjen për fajt vet. Bie për fajt vet dhe për fajt për teknikisht me Teut e ka kanë në minutën e 94 3-2. Se edhe një herë. Nëse bie Kamza, bie për përgjegjësitë vet, po dhe për përgjegjësitë të tjerëve. Po. Edhe një herë, se ndoshta nëse qëndron Vllaznia, qëndron për merit vet, por dhe për merit të tjerëve. Nëse qëndron Kamza, qëndron vetëm për merit vet. Atë do një fjalë. Dhe për t'i dhënë një përgjigje tamam, shikoni që penalltin që i ka dhënë Vllaznis në ndeshjen me Kamzën, arbitri, për të marrë vesh që domethënë, ajo vetëm penallti nuk ishte, po e ka dhënë dhe ka vazhduar në çfarë ka. Ka vetëm 2 ndeshje Kamzën, me Teutën. Patjetër. Për 2 minuta ka ngërgoj. Po e thash me një. Dhe me Laçin, ndeshje të rëndësishme shoh. Ose edhe një herë, përgjegjësia është shumë e madhe e Kamzës. Por unë besoj që kanë pasur kontribute edhe tjerë, nëse do dali Kamza. Kështu thet edhe Vlora, kështu thet edhe Vlora, kështu thet edhe Partizani. Është edhe Tirana vjet, ishte njëjta gjë. Përgjegjësi shumë e madhe e Tiranës, po një 3%, një 4%, apo jo. Ajo ndeshja e Vllaznin këtu. Apo jo. Penallti për Vllaznin Tiranë dhe penalltin 88 në Xhollarti Sada, ai duhet. Po them, përgjegjësia shumë e madhe e Kamzës. Po mos më thuaj domethënë që Kamza ka qenë ekipi që s'ka marrë penalitete nga arbitrat. Edhe ky arbitër në këtë ndeshje që nuk ndikoi, për mua nuk ndikoi në rezultat, merret vesh se nga e kishte qefin.
nuk ndikoj, loja ishte goxha e bukur, me tension, loj që ja vlen të shikoja, unë e pash me shumë knajsi, apo jo, Kamza s'kishte 2 sulmues dhe aty çfarë loj më tepër. Ndikoj në rezultat apo jo? Patjetër, arbitri nuk ndikoj, po se me kë kishte qef. Tash do t'i çajmë zemrën tash në njerëzve. Unë e bëja mos e bëj ti. Tash po flas nga teknike tani. Po na dha tash. Po çfarë do të thotë? Ta thash pra që nuk ndikoj në rezultat. Edhe një herë. Kjo është e rëndësishme. Kjo është thelbësorja. Ndikoj apo jo? Zotëria sot ndikoj. Mirë tash unë ndikoj. 3 lojtarë, do më falësh, vetëm një minutë. Për këtë unë e thash fjalin dhe më kanë vëti këthem, thash, për mua nuk ndikojnë rezultat, por në momentet caktuara ne e kuptojmë, ai sa dim të kuptojmë, që shiko, se nga i njëjti faull, nëse një e për një ekip dhe nuk e për ekipin tjetër, ti e kupton që këtë është subjektive. Po subjektive, unë jam subjekte, unë që po flas më tash. Po subjekte është një sportit, flitet me gjëra konkrete. Çfarë kishte këtu për të thënë? Gjëra konkrete, ja kush është konkrete në sport. Kush ishte po? Ja po ta kallëzoj dhe unë herë. Me që ti je profesor. Dëgjoj këtu. Në qoftë se nuk influencon në rezultat arbitri, këtu s'kemi të bëjmë mo, jo t'desh me e dhonë, jo t'desh me e dhonë. Këta janë prallë me mërë. Këta janë prallë pëstaj. Ska aty, do me e dhonë apo s'do me e dhonë. Influencoj, i dha apo si dha, shkur. I dha apo si dha. Nuk kam plan krasor me ty për futbolin, po kam plan, të them atë që mendoj unë, dhe nuk kam nevoj as për censurën tuj, as për sugjerimin tuaj. Po censur, po censurim. Po thuju prallë me mret, nëse u s'po them prallë me mret. Prallë, influencoj apo s'influencoj? Shkurt. Do ta përsis prap. Po prapë ka. Po një sekondë. Po s'ka dy qëndrime. Qoftë se ka bërë në diçka që ka influencuar. Është tjetër gjë. Është tjetër gjë kur anullon një gol, kur jep një penallti. Po tani shikon atë golin e parë. As trajneri, as kryetari. Mirë kryetari, sa është për ose nuk e as se nuk përmendet portieri fare. Ta them edhe një herë më burr, për mua arbitri nuk ndikoi në rezultat. Po kjo nuk do të thotë që ne edhe ju e dinë mirë arbitri ekipin vendas e mbani çik më tepër apo jo. Dinë edhe 5%. Duken përqindje. Tash unë po them që nuk e pash në ndeshje mbajtjen e ekipit vendas. Ka këtë. Okej. Nëse ju e keni parë thoni që po e pam. Tani unë kam me zotin. Ne këtu kemi analizuar gjithkohës edhe javën që shkoi bile Kamzën. Dhe kemi thënë ato që tha dhe zoti Bziu. Që 2 fazat e para ishte ekipi që ne e trajtonim gjithmonë këtu që do të marrë pjesë në Evropë, kandidate për Evropë. Një ekip shumë simpatik. S'ka lidhje me përbërën, me gjitha, me lojën që u zhvillu me gjitha. Tashti, konkretisht, në fazën e fundit dhe të para fundit filloj dishezën, dal nga dal. Dhe gjithmonë duke gjetë, kam përshtypjen që paka shumë, krahas mund të ketë dhe element, si të thotë zoti Mziu. Se për këtë ankohet edhe Vlora, mund të ankohet dhe Partizani. S'ka ekip që s'ankohet për gjyqtarët. Për subjektivizmin e gjyqtarit. Këtë e sigur. Po diku mund të ketë qenë më i madh, diku më i vogël. Nuk po e përjashtoj këtë. Po shkoj me arsyetimin e zotit Ziu. Unë do të thosha, Kamza ishte një ekip që kishte forca, e kishte mbyll kampionatin, jo me ardhur në këtë situatë, po që fazën e tretë përfundimisht. Kemi thënë kështu më tan këtu. Ju që ndihmoi dhe ndryshimi i trajnerit për të po e dha një shenjë. Me ndryshimin e trajnerit pati disa lëvizje shumë pozitive. Për fat keq pase këtë rradh i qelloi që nuk luni, dhe tha dhe zoti Axhia, tha shumë bukur atë, analizën teknike, i mungonin shtyllat kryesore. Megjithatë, në qytetin e tyre asnjë nuk e besonte, nuk mund vete bas që fiton Laçi. Edhe ashtu si që erdhi loja, se loja u mbyll pothuajse parazim. Me një liberalizëm që kishte Kamza atë neshja aty mrapa, i lushja me një tjashme, sikur po lushin me arriti dhe ideali sa po hynin gojnë Gjigja. E kishim 2-3 që ishin surpriza asaj neshje, për menimin tim, këtu unë nuk mendoj. Unë mendoj që duhet gjithë i qikë. Edhe desha me bërë në këtë rast, desha me bërë me sinceritet, zotin Mziu, sepse edhe si njerëz i kanë harxuar gjithë to energjie, gjithë to tolle, gjithë to është për të lavdëruar qoftë sportin në përgjithësi, qoftë futbollit, qoftë basketbollit, qoftë gjithë lëvizjes fizkulturore në atë qytet, Kamzës, të rredhit. Por unë them që a dini në i gjë, mund në thoni në i gjë, si ka mundësi si u shpëtoj kështu situata. Po e heqim, po i pranojmë edhe arsyet
do me thënë që ngritët ju që të gjitha. Po unë them, brenda dhe këtyre arsyeve, Kamza kishte aq frosat që duhet ta kishte mbyllur që me Partizanin neshin e fazës tretë. Me 1-3 pikë kishte mbaru punën që në i kohë. A mund të bëj vetëm një pyetje? Ti si specialist futbolli, si e parashikon ndeshjen ti Skënderbeu Vllaznia? Në çuti. Unë nuk e morë në herë me parashikime. Një sekund, kur flasim, kur bëhet një parashikim, unë nuk po them mbush loto. Unë po them, edhe një person tjetër që nuk merr në futboll, po ti thua Lozën, skuadra e Skënderbeu që është kampione, që po ndiqet, po themi, për penalitet nga UEFA, dhe së dyti los me Vllaznin. Si e mendon ti, po themi rezultatin, sepse ju sa po thatë më përpara, që parashikohet, po themi ndeshja si pas renditje, si pas potencialit që ka. Por a e mendon ti, po themi që bje fjalla Vllaznia do fiton dhe me Kuksin? Shikoj është ndryshimin ndërmjet. A e mendon ti që... Jam digjo, këta arsye tim unë dua ta shkel njerë, për një arsye. Nuk flitet në futbol që pse është në vend fundit, apo është në vend parë dhe s'mund të rafi vendi fundit vendin e parë. Po t'jap shumë nga bota, që s'ka arsye, dhe sot sa raf, sot 5-1 që doli neshja në Itali, në kampionatin italian, por merë shembullin e Lushin që e rafi mrena më Kukës 3-2, 3 gole i futi, Lushja e fundit në klasifikim. Kjo bie, Tërbuni humi, Korç 4-1. Ndeshje e luajtur dhe e fituar. Edhe e fituar. Pra, kjo teori, do me thënë, kjo ide bie për mendimin tim, sepse s'ka. Njënën e mi. Jo njërë në mi, jam mrena të dhamë 2 raste mrena këtu, në kampionatin këtu. Ta shti, shiko të 1 minutë. Plutëm. Jo, sinqeri, shiko. Ku kam fatin e keqë ka Skënderbeu, që po i sjell një njëllë. Kjo është fatin keqë. Gjellat, më një gjoj një fjallë. Unë si jam biznesmen, edhe su mas gjoj, se më thej për fatin e keqë. Fatin keqë juaj është kjo, që në një farë mënire, prishët prestigjin e ekipit Skënderbeu, dhe ndërkohë po prishni dhe imazhin e Shqipërisë, po themi. Ajo është fakt, sepse po mor shkastën nga që thema më parë. Ajo është faktik e ndorë, ajo është faket i ndorë që përfaqëson ekipin e Skënderbeu, ose atë qytet. Ajo është fakt ti duhet bësh dhe duhet parashikosh, po prit për tani se ti po flet në emër të Skënderbeut. Jo, të lutem, jo. Ajo është fakt ti duhet bësh. Është gazetar nga qyteti Korçës, po mirë, po themi tifos, qytetari Korçës. Ajo është fakt ti duhet garantosh dhe t'ju sugjerosh atyre. Po nuk është në dorën time. Los, jo, po jo, shumë dorën tënde. Nuk është, realisht nuk është. Sepse ti je kaç person i fair play. I ndashmërisë, sugjeroj Skënderbeut los me ekipin e parë, absolutisht, dhe dyta los ndashmërisht aq më tepër që po monitorohet, po themi nga UEFA dhe nga FIFA. Zoti Froku, një sekond. Në rast se parashikimi juaj del edhe në javën e fundit, çfarë do të deklaroni në UEFA? Do të flisni dhe kundër Skënderbeut në relatimin? Edhe kjo do të jetë një relatim tek shkesa që do këmbej me UEFA. Zegaj, ajo që fa ndeshja të në shko. E vetëmja ndeshje presion të mërë me faktë. Të luhet fort dhe për te kisha kur i thash besoj që dhe ti ndeshjen që ke lodhur me Vllaznin e tim shumë mirë që ka qenë parafituar. Mos merremi kështu kur ke lodhur pak pas se ikën nga në mënyrë absolute vetëm ndeshja Partizani Kamza. Absolutisht të gjitha ndeshjet e tjera që kanë mbyllur ekipet, absolutisht jam të njëjtën linjë me zonë Organik nga Lushnja për pse më rajnë Vllaznia. Se kanë afru me Badallavere. Kam ikë për këtë po më marrë me këta të shtivë, e pas drejta i portalit. Që ta hum Kamza me Laçi. Të lutem, vetëm dua të flasim pak sepse kaluam shumë e kohën dhe dua që dhe Vllaznin ta bëjmë pak pjesë më konkrete të këtij diskutimi. Kampionatin e kaluar, profesor Seri, ju keni kohë që nuk jeni pjesë e Vllaznis, po jeni një nga personazhet që
që mbajni mend për një epokë të shkëlqyer dhe një epokë të artë tek klubi Shkodran, jo vetëm si Shkodran, por dhe si drejtues i skuadrës që ju e keni shpallur kampion përpara shumë viteve. Vjet, profesor, e mbaj mend shumë mirë atë finalen e javës së fundit me Tiranën, ku Vllaznia mbijetoi, Tirana u largua nga Superliga, përsëri po ndodhe njëjta gjë dhe Vllaznia ka çuar veten përsëri në javën e fundit të kampionatit. Çfarë gjykimi keni? Si e shikoni këtë pozicion të Vllaznisë dhe pse, çfarë i mungon kësaj Vllaznie nga Vllaznia dikushme që luftonte për titullin kampion? A di si është i problem, Leda, edhe sikur që urejt që të mesim të pështojnë, pra, në janë keq e nga konkurencë sot me kryetarin, edhe sikur të mesin përsëri ta fjalë do thosha për ekipin e Vllaznisë, ose atyne do them fjalë atyne qytetarë për këtë psikologji si ka hyrë Shkodër. Me të vërtet vjet qeme të e prek, pra ishte ndeshja fundit me Tiranë, pa ka 7 vite që u bë disa vite që Vllaznia ka hi psikologjia, pra aja krenaria jonë, aja krenaria e Shkodranit që ne pavarësisht e kam thënë disa intervista që nuk e mërshëm kampionatin, në fillimin e shortit gjithmonë shikoshim që ku kemi ndeshjen e fundit që do të shpall nga kampion. Pavarësisht se nuk e mërshim. Këtë psikologji kishim edhe ata që kanë luajtur para mehet, Brezim dhe Brezim as mehet. Ka 7 vite që me të vërtet se si vjen kja, duhet një analizë gjatë, duhet me pas emision mos emisioni, se si ka ardhë kja s'ka rasisht. Është çështja e privatizimit në këtë mes që bën atë... Nuk ja hedhi gjithë privatizimit të njerëzit që janë vunë drejtim aty, që kanë drejtu të 7 vjetë. Që të e ha pak një majë të izbjergu të Rudivada. Sa vjetë ka bashkia, të lutem, Sera, më falë, sa për... Jo, sa vite ka që kontribon si presidencë bashkia. Gjithmonë ka të kontribuse bashkia, po këto 7 vite ka drejtuar bashkia. 7-8 pa, që bashkia i ka dhënë lek. I ka dhënë. I ka dhënë dhe ka hy pasaj me administrat, me... Atëherë se kush a drejtusa, te ka drejtusa, të është si ka kërë menagjipi, por unë një thirrje prep Gjejrasi edhe që ata mos të afrojnë më atë futbollit. Orë botë të dëgjosh ata qytetarë të Shkodrës, ata sportdashtit të Shkodrës, Shabanin, Pucarin, Besnik Qilarin, aja ta përcjellin pjesër e qytetit, fjallë të qytetit. Ashtë të vëthanë se shumë e madhe që shatë e stadiumit tjenë bëshë në Shkodër. Mund të ergohen për gjithë stadiumit Shqipërisë Shkodërja. Pra është një ngarkesë e madhe që ja ba në i tyre pra me këtë gjene që paraqitet skuadrat është disa vite. Do t'ishte një dështim shumë i madh edhe me rastin e 100 vjetorit, ne duam... Ne kemi thënë që kishim për thënë për Vllaznin edhe në tjetër, unë po thënë për këtë ndeshje... Ja të kaluar unë dalëm, kuptohet shumë e gjatë? Dy momente më bën përshtypje, momenti, si thuash, i parë që kur mbaroi ndeshja tifozët, ishin ata që domethënë nuk e kontestonin këtë rezultat, tifozët e Vllaznisë, dhe kjo është e rëndësishme, vazhdon ajo ndershmëria dhe pasioni Shkodran për të mos pranuar do më dhënë në thonjë zalëmosh sportive, unë s'kam asnjë problem me Kuksin, në kuptimin që do është e drejta në sensin e impenjimit, është problem do më thënë që se gjykojmë dot, apo jo, prajsa mendon ekipi Kuksit që të mobilizohet për shumë arsye, dhe ajo që më bëri përshtypje dhe sa i prapë është goli dytë që bëri Kruja, pas një lloj entuziazmi, ndërkohë kur ishte një moment që e shpëton në një farë mënyre Vllaznin nga ose të paktën jep një shans fundit. Nëse kjo ndeshje ishte barazim, kjo do të kishte mbaruar praktikisht domethënë fati këtu i Vllaznisë. Çfarë do të thuash me këtë që nuk kishte entuziazëm? Unë do të thoja që domethënë edhe sikur Vllaznia pra çdo gjë ishte e shtirur dhe kur vite puna te gëzimi, çdo gjë ishte origjinale. Nuk e do ndeshjen e Kamzës apo jo? Atë Kamza ka qenë barazim. Unë nuk dua të merrem me pjesën. Tani ka qenë barazim ndeshja në Kamës, në kohë që ka Shihni çfarë penalti. Nuk ka qenë 0-1, ka qenë 0-1. Ka qenë, po çon si kanë fituar, po fiton ndeshjen, nuk mund ti të rish. Mos vjen si lojtar për çfarë. Shumë penalti në Vllaznisë. Llogaria lojtarëve fush, nuk është tillë. Penalti në Vllaznisë. Që vetëm penalti nuk është. Edhe unë edhe një ju kërkoj ndjes, po themi tifozave Shkodran, sepse historikisht kanë treguar që edhe kur rrafet duhet të momentin e penaltit. Dhe mos duhet trokitja në fitoren ndaj Kuksit,
tregon edhe një herë që nuk e meriton për shkak. Shive rastin e penaltisë. Sportdarësit se pranojnë këto. Unë pikërisht do të thoya sepse unë quaj trukim. Sepse kjo është një problem që duhet të bëhet, mund të quhet tolerim. Min, dakor. Ndryshoj emrin si duhesh ti, unë flas çfarë fenomenin që ka ndodhur. Ose ti emrin me kusht të kolegët që para atë fundit tolerojnë. Për atë që po diskutojmë ne, pra për impaktin e rënies apo jo të Vllaznisë, unë kam përshtypjen që moralisht për tifozët e Vllaznisë, për qytetin e Shkodrës, ky ekip nuk e meriton Superligën. Rri apo s'rri është çështje tjetër, po për tifozët, mënyra se si po e përjetojnë, edhe nëse rri me këto kushte, prap nevoja për të ndryshuar, nevoja për të bërë një reformim total të klubit, të mënyrës menaxhimit është imperative dhe nga tifozët vetë. Kështu që kam përshtypjen se çfarë do të bëhet javën e fundit përsëris. Ju thatë si do dalin ndeshja në Shkodër. Teknikisht, sepse ato koeficientet basta dhe ato që si përcaktim e bursës sportive. Po, këto ndeshje më duket janë hequr fare nga kompanitë. Të paktën në Shqipëri po. Edhe një, nuk ka lidhje a janë apo s'janë, po them, koeficientet e bastave janë vlerësimi objektiv që bëhet për rezultati. Nuk kanë si duhet apo s'duhet, nuk po flas për bastin si bast. Ata që bëjnë vlerësimin e bastave marrin konsiderat pozicionin, marrin konsiderat vjushmërinë, marrin konsiderat kartonet e verdh. Dhe është normale që një koeficient Skënderbeu me Vllaznin në Korçë, fitoria e Skënderbeut është 1.1 apo 1.2, kur luan Barcelona me ekip gjysmë i fundit, nuk është ndonjëherë, është edhe 1.05. Ndërsa fitoria e Vllaznisë do ishte 6, 5, se këto janë ato koeficientet që një kompani vendos apo ndërkombëtarët vendosin. Natyrisht nuk do luajnë këto ndeshje, dhe ky është një tregues domethënë që s'ka shumë besueshmëri. Por, dhe nësë pra, që do të thotë, probabiliteti që të fitoj Vllaznia në Shkodër është shumë i vogël, që mund ndodhi. Patjetër mund ndodhi, se nësë po themi që s'ka të fakt kërkëndjes. Në Vllaznia në Korçë është i vogël, por sikur 1% tjetë prapë mund të realizohet, nëse do që është 0%. Por ama shumë i vogël. Që do të thotë që domethënë shanset janë të vogla për Vllaznin që ta fitojë. Sporti është sport, edhe sikur të luhet, Kamza me Partizanin, njëkohësisht, po. Tashi, ne po themi këtu që Kamza Partizani do luajë fort. Partizani nuk ka nevojë në sensin praktik, sepse nëse jemi sot që flasim, domethënë edhe Partizani dhe Laçi janë në kupa të dy donë. S'ka. Me janë kjo çështje pasaj si në shkollë. Ndikon ka rëndësi, mendoni që ka rëndësi për Partizanin 3 pikëshi? Sepse Kamzës dhe 1 pikë i bën. Shiko, unë nuk jam nga ata që thënë që duhet në funksion të ndeshjes në Korçë. Apo duhet të sepse kjo është jashtë asaj që jo po janë 2 pikë diferencë. Do 4-0 ose 3-0. Çfarë është? Pra, nuk duhet të barazon Kamza me Partizanin. Atëherë pritet golevarazhi ose me saktësi do të jetë në përfundimi i ndeshjes Skënderbeu. Duhet që Vllaznia të fitojë 4-0 në Korçë. Do të dal nga porta portieri i Skënderbeut që çdo gjë të quhet gol. Ne ky është një emision që ne flasim për sportin, unë nuk besoj se na takon parashikojmë. Jo, thjesht po bëjmë llogaritë se si dilet. Nuk është mirë të bëjmë këto llogari, nuk është drejt të bëjmë tash sepse nëse ndodh do ta analizojmë. Ne nuk kemi se bëjmë tash do analizë për gjëra që nuk janë sportive. Kjo nuk është sportive don. Të tolerimi në javën e fundit e pranon zoti Shyti. Po nuk është sportive. Jo, është sportive. Në Itali nuk duhet promovuar. S'është duhet promovuar, se ndodh duhet promovuar. Në gjykimin tim që do luhet ndershmërisht dhe fort është Partizani Kamza. Ops, edhe Skënderbeu do los ndershmërisht. Jo, nuk ka nevojë. Nuk ka. Ja, besoja Shiti. E vetëm ndeshje do që do los. Edhe 100% kjo është e sakta. Çdo ndeshje që los Kamza, vin 6 gjyqtar dhe ndeshja tentohet për qendrëshmëri. Ama po lozi ja vetë Skënderbeu me të utën o Tremeni. Unë nuk e parashikoj kështu. E njëjta gjë do të ndodhë me Vllaznin. Unë ajo çfarë parashikoj është. Edhe vetë ky thotë që nuk do të jetë ndeshme. Që do luhet në mënyrë ti transmeton, ti me drejt transmeton atë se çfarë do të ndodhë. Për fatin e flamurtarin, unë thash edhe Gjirokastrin. Flamurtari dhe Partizani, po të paktën Flamurtari ka treguar një është skuadra më dinjitoze që ka pas kampionati. Po, s'të kundërshtoj. Pa kompromis. S'të kundërshtoj. Skënderbeu jo pak herë e ka prishur garën. Po luan pra me ato që thoni ju. Jo vetëm në fund, edhe gjatë zhvillimit të kampionatit. Edhe gjatë zhvillimit të kampionatit. Kja fakte po deshe.
Kjo është pjesë tjetër, po. E vetëmja ndeshje që do kishte rivalitet pa asnjë lloj tolerimi do ishte Vllaznia me Kamzën. Gjitha ndeshjet e tjera janë ndeshje të mbyllura për klasifikimin. Edhe Partizani e ka mbyllur Evropën, edhe Laçi e ka mbyllur Evropën. Partizani s'e ka mbyllur akoma Evropën. Po si e ka mbyllur Evropën? E ka mbyllur. Po si? Gjota, kishe gjithë për të shtuar se... Kisha, po do ta filloja prapë me zotin Mëziu. Se pari zotin Mëziu, Tonini Frogu që është aty është me të vërtet një gazetar me shumë integritet dhe s'është tifoz. Më shumë jemi ne tifoz të skuadrave të tjera. Së dyti Tonini do i bëja në vreti, Enkeleida e ka mbi emrin Zeko. Është nga zekatët e Gjirokastrës, jo Zekaj, se do a nxirrësh kushturir. Mirë, nuk ka rëndësi. Ku e kapi, unë asu drejton. E treta, zoti Gjelan, duhet ishe më të kujdesshëm edhe në fjalin që thashun. Para disa javësh, edhe këtë javë kam thënë. Skënderbeu, me të vërtet s'ka asnjë impenjim, nuk i thot dot njeri pse sfiton, pse rref Shkodra këto. Po pse fitoi vetëm me Partizanin dhe me Flamurtarin? Fitoi me Partizanin dhe Flamurtarin, që Flamurtari dhe Partizanin mos kishte asnjë mundësi të bënte nder Juve dhe kurkujt. Ishte një pjesë sistemi e gjitha dhe ti e harrove këtë gjë. Pra Skënderbeu e rrafin gjithë. Rrafi vetëm Partizanin, Kamzën dhe Flamurtarin. Pra unë ta thash, po Juve e shmanga. Dhe këtu shkoj ke pjesa e zotit Shyti, që tha, unë jam totalisht dakord me zotin Shyti, që edhe Kamza ikën për fajt të vetë, kryesisht për fajt vetë, por është dëmtuar totalisht edhe nga faktorët e tjerë jashtë futbollit. Tu s'kemi çashtoj më shumë, ta lëm këtë, Skënderbeu ka ndeshjen e kupës, nuk i intereson fare të luajë me Vllaznin. Mirë, do të shkojmë në një hapësirë publicitare, jemi në transmetim të drejt për drejt dhe menjëherë më pas shikojmë edhe 3 kronikat e tjera që janë zhvilluar në javën e 35, Partizanin, Skënderbeun dhe Teutën. Menjëherë pas publicitetit me materialet e sërish në studio me të tjera diskutime dhe tema interesante. Fitore dhe lurt lamtumire në Gjirokastër. Hyjet e luftëtarit që në 2 sezonet e fundit kanë shkëlqyer me fanellën bluzi, kanë luajtur të fundit përpara publikut gjirokastrit dhe i kanë dhuruar fitoren ndaj Skënderbeut. Një Skënderbeu që me titullin kampion në xhep, po mendon vetëm për të nxjerrë krye golashënues sulmuesin Ali Soue, madje duke pranuar me kënaqësi edhe ndonjë qok. Pikërisht ndaj Soue është dhe momenti i parë për Moviol. Sulmuesi pengohet dukshëm me një faull që nis jashtë zonës, por për kryesorin Meta kemi të bëjmë me një 11 metrash. Nga pika e bardhë ekzekuton sakt Ali Soue, që kthen në gol dhuratën e radhës. Por gëzimi i miqve nuk zjat shumë. Në të 36-ën Abaza i hedh një top në zonë dhe në shtyllën e parë Liçaj nuk e ka vështirë ta shtyejë sferën në rrjet për barazimin e të zotëve të shtëpisë. Pjesa e parë mbyllet në barazim, ndërsa në të dytën luftëtari do të realizojë dhe 2 gola të tjerë. Fillimisht me Ramadanin që kthen në gol penalltin e fituar nga Bregu pas ndërhyrjes së Sambout, ndërsa 5 minuta nga fundi ka ovacioni për Devi Bregun. Shkurtaj pason sakt për Bregun pas një kundërsulmi dhe Vlonjati nuk e ka të vështirë të realizojë golin e tretë. 60 sekonda më pas, Hasan Lika e zëvendëson me duar trokitje të tifozëve dhe lotëve të sulmuesit. Mbyllet 3-1 në Gjirokastër me luftëtarin që ruan vendin e tretë dhe me suksesin ndaj Lushnis në javën e fundit, do të zyrtarizonte pjesëmarrjen në Kupat e Evropës. Jemi gjithë ndërgjegjshëm dhe sigurisht futbollistat është ekspresioni i kuave të Evropës që ne çdo gjë mbaron nesër në fundit. E rëndësishme është që fituam sot, aq më tepër që fituam duke kthyer rezultatin sepse u gjendën disa avantazh, anëse penaltie të marrë nga Skënderbeu dhe sigurisht gjërat do përshqetësuan më tepër. Pozitive ishte që shënuam shpejt me Antiqa dhe pastaj pjesën e dytë jemi treguar më të kujdesshëm, sigurisht kemi kapital që të mund marrim rezultat. Por si për merit Bregu ashtu edhe për merit shkurtat në golin e tretë arritë pastaj të sigurojmë fitore. Ndoshta pjesën e dytë bën diçka më mirë se pjesën e parë. Ndoshta futbollistët nga formacioni i Skënderbeut në një farë mënyrë ulin impenjimin që ndoshta pjesën e dytë përmirëson. Lojtarët që janë afruar tek Skënderbeu sigurisht janë lojtarë me cilësi individuale të mira, sepse prandaj janë afruar edhe tek Skënderbeu, por që këto cilësi individuale duhet të jenë funksion të grupit dhe ky ishte edhe fokusi i vëmendjes tonë sot në vëzhgimin e lojtarëve. Sigurisht që ka marrë sinjale pozitive, pavarësisht se
Gjirokastra ishte në presionin e marrjes rezultate dhe neve nuk kishim asnjë lloj presioni të tillë. Por natyrshëm lojtarët duhen parë me kujdes edhe kur janë në presion, sepse një ekip si Skënderbeu i falet në këtë fund sezoni mbasi ka mbaruar kampionatin që të mos ketë ndoshta pikësynim rezultatin. Kështu që në këtë drejtim do thoja që edhe neve dhe lojtarët e rinj kanë shumë për të bërë për të qenë pjesë e formacionit kryesor të ekipit. Jam një njeriu që diti punën time këtu në Gjirokastër, edhe i uroj luftarit gjithë mira, si luftarit ashtu dhe shokëve të mi të ekipit. Oferta kam plot, ashtu i di dhe klubi Skënderbeut, i cili ka më pronësi kartonin tim, po që të ardhmen tim e di agenti im edhe do zbulohet në vazhdim. Partizani arrin të fitoj pas 3 vitesh në Vlorë dhe siguron 3 pikë që mbajnë gjallë shpresat për të siguruar një vend në Kupat e Europës sezonin e ardhshëm. Në stadiumin Flamurtari, miqtë do të kalojnë në avantazh të 2 golave përpara se Musta të vulos shifrat 1-2, me të cilat do të mbyllet takimi. Abdurrahimi do të jap shkëndijën e parë të ndeshjes që në minutën e parë, kur pasi lëviz bukur në të majt, krijon hapësirë për të djathtën e tij, e cila ndalet vetëm nga traversa e salit. Por nëse në mundësinë e parë, shqiptaro maqedonasi i lindur në Zagreb nuk pati fatin me vete, në përpjekjen e dytë realizon një Eurogol. Goditje e rrept nga distanca e largët. Sali fluturon, por më kot, pasi topi shkon në 3 këndësh. Pjesa e parë mbyllet me epërsinë të kuqve kryeqytetas, ndërsa dhe 45 minutë i dytë do të jetë pa shumë ritëm. Në minutën e 71, Partizani zbret bukur nga e majta dhe kalari pason në qendër për Prognin, që me kokë nuk e ka të vështirë të shënojë. 2-0 dhe Partizani hipotekon fitoren e 15 sezonale. 2 minuta nga fundi, Flamurtari do të shkurtojë diferenca dhe do t'jap përshtypjen se mund të reagojë në minutat e mbetura, por goli i Mustës në të 88-ën nuk do ta krijojë këtë efekt. Mbyllet 2-1 në Vlorë për Partizanin, që ndryshe nga Flamurtari ka ende mundësi ta shpëtojë sezonin e tij. Teuta këtij sezoni është një antitezë më vete. Një fillim kampionati me hap kampioni, një mbyllje me të njëjtën ecuri, ndërsa në mes të saj, një sezon i gjithë për tu harruar. Por kur je në luftë për mbijetesë, këto llogari pak rëndësi kanë. Duhen pikë dhe sfida me Lurshën erdhi në momentin e duhur. 6 gola për 3 pikë, një batare e vërtet që i mban matematikisht dursakët në ligën e më të mirëve dhe për sezonin e ardhshëm. Madje goli i parë erdhi pa mbaruar xhiroja e parë e sekondave. Latif devion sakt topin e ardhur nga qyrbja dhe qel rezultatin. 4 minuta më pas është Sefa që kthen me këmbë në tokë të zotët e shtëpisë. Shtatlarti i thyen kastratin me të djathtën e tij dhe kthen Baraspeshën. Baraspesh që zgjat vetëm 12 minuta, pasi në të 17-ën Peqja rikthen e përsi dursakët. 5 minuta nga fundi i pjesës së parë është sërish Latif që realizon, duke mbyllur fraksionin e parë me rezultatin 3-1 në favor të Teutës. Madje edhe pjesa e dytë ka 4 gola, gola që shënojnë në harkun e 5 minutave. Në të 73-ën Peqini shfrytëzon maksimalisht pasimin në Qyrbes. Në të 75-ën, Lurshja ngushton shifrat 4-2 me Ademin. Pas 60 sekondash, Peqini edhe një herë për të tij shtyr në rrjet për rezultatin 5-2, ndërsa pas 2 minutash është Ila që vulos ndeshjen me penalltin ekzekutuar saktësisht. Mbyllet 6-2. Teuta mbijeton. Lurshja kishte rënë me kohë. Sigurisht sot jemi zgjuar sepse kemi siguruar edhe matematikisht qëndrimin superiore. Dua të falenderoj shumë djemt për përkushtimin, për mundin, për djersën. Sigurisht ka qenë një periudhë shumë e lodhshme, stresante, sepse edhe vetë situata ishte e tillë që skuadra ishte në pozitë vështirë. Megjithatë, unë prapë them që djemt kam bërë një punë shkëlqyer gjithë periudhën që unë i kam drejtuar. Edhe më në fund ne arritëm të mbyllim sa më mirë kampionatin. Sigurisht që kemi edhe ndeshje, po mendoj që sot ishte qeshia mbijetorët. Më duket se gjitha të ndeshjet e mira, pozitive, pak të fundit, të 4-5 fundit, sot për mua ka qenë ndeshje turshme. Domethënë jo vetëm nga golat e shumë të pësuar, por dhe nga ajo çfarë dhan futbollistët në fushë, sepse unë kam thënë një në Shkodër, 4 gola, 4-0 dolën, por nuk ishte kaq i mërzitur. Lutëm mirë, Shkodra arriti, kurse sot ne kemi luajtur shumë keq, madje mund të hanim më shumë se gjak. Kemi luajtur shumë keq, nuk kam parë, domethënë nuk i kam parë asnjë futbollist në të gjendje sa të gjithë shikojnë nga bankina kush do ndrohet më i pari.
Kemi ndjekur edhe 3 materialet e tjera, rikthehemi sërish në studio, ju kujtoj që jemi live në News24, por mund të na ndiqni edhe në live stream në faqen tonë në Facebook Fair Play nga Enkeleida Zeko, ku komentet dhe reagimet në lidhje me temën që po trajtojmë sot janë të shumta. Mund na ndiqni live në Balkan Web, në News24 Albania, mund të regjistroheni në faqen tonë të YouTube-it, çdo koment, reagim, vazhdoni shkruani mendimet tuaja në lidhje me temat që po diskutohen në panel, çdo gjë publikohet live. Qëndrojmë të Skënderbeu, edhe pse përpara disa javësh është shpallur kampion dhe ndoshta shumë kush mund të thotë që çfarë do të flisni më për Skënderbeun. Keni një sezon të tërë që flisni dhe diskutoni për një skuadër që gati nuk ka patur kundërshtar në këtë kampionat dhe ka qenë kampioni pa diskutueshëm. Por tashmë që po i vjen fundi kampionatit, lindin edhe pikpyetje të mëdha dhe reagimet janë të ndryshme në fakt në lidhje me përfaqësimin ose jo të skuadrës së Skënderbeut në Kupat e Europës. Në fakt, disiplina e UEFA se ka dënuar Skënderbeun, pritet vendimi kasit që nuk ka ardhur akoma dhe për momentin në fakt në faqet ndërkombëtare sportive Skënderbeu është i hequr nga skuadrat që marrin pjesë në aktivitetet europiane, pra konkretisht në Champions League. Nuk e dim realisht se si do të ndodhi dhe çfarë faktesh mund ta rikthen Skënderbeun në lojë. Zoti Froku, Shyti. Flasim për luftarin se kemi folur shumë për këtë çështje sa ka një moment që tash është çështje aq gjyqësore, aq juridike, sa që tash ne do më mirë të harxojmë kohën për të folur për Brekun apo për Abazin apo për Dikën që kanë bërë me vërtet një po unë do vetëm një gjë për Skënderbeun, një fjali kisha. Duam ta dim se si qëndron e vërteta në lidhje me këtë fakt. Me vërtet duam ta dim, po se gjejmë dot. Unë paktën jo. Nuk e gjejmë dot. Ajo që mund të them për Skënderbeun është kjo, domethënë që ka lojtar të ri, këta që po luajnë, por fakti që po humbasin do të thotë që nuk është e njëjta cilësi me atë që ishte Skënderbeu, që do të thotë që lojtarët për folur për pjesën teknike. Pra, lojtarët që luajnë vetëm pjesën teknike është tjetër gjë. Pjesën teknike kemi një kampionat të tërë që e diskutojmë dhe besoj nuk ka ndonjë për Skënderbeu kemi një kampionat të tërë që flasim për pjesën juridike. Unë vetëm doja thoja këtë që nëse rotacioni i famshëm do të ishte më sistematik gjatë vitit, ndoshta këta lojtarë të ri, po kjo është thjesht një hipotezë, nuk është se kam. Lojtarët do ishin ndoshta më të gatshëm për të qenë edhe në fund kampionatit, për këto 3-4 ndeshje që po luajnë ata, do ishin më cilësorë, sepse duket më njëherë që në moment që Skënderbeu nuk futi ekipin e parë që është ai që është, domethënë, dhe futi disa djem të ri, nuk ka të cilësi. Do të thotë që çunat e ri kanë motiv. Djemt e ri, tash profesor, djemt e ri kanë motiv sepse është po jepet mundësia për të treguar veten e tyre, sipas ka motivon. Tash ata s'kan mundësi tjetër për të treguar me Skënderbeu. Por nuk kanë cilësi ndoshta që të jenë Skënderbeu ose të jenë baraz me ekipet e tjera që kanë lojtarin në fyt. Por djemt e ri, një mundësi që u jepet në një kampionat të 36 javë. Kesh 3 javë mundësi për të luajtur. Si gazetar sportiv në Korçë, po thuaj se gjatë gjithë kohës kemi ushtruar një lloj presioni ndaj dajes që duhet të japësh mundësi edhe futbollistëve të tjerë që kushtojnë jo pak të kenë mundësi për të luajtur, pra të kenë hapësirë më shumë në fushën e lojës, e cila nuk ka ardhur. Me sa duket daja, më mirë se gjithë tjerët e paska ditur se këto futbollistë që tani po luajnë në këto ndërhyrje të fundit, nuk e kanë cilësinë e futbollistëve që kanë përballuar pjesën më të madhe të sezonit. Nëse më lejon tek pjesa e Skënderbeut, ndryshe nuk do të kishte kuptim që ata të përzgjidheshin 11 që e parë. Do 11 që e parë nuk ka diferencë e dyta. Në fillim të sezonit na janë paraqitur 18 futbollistë të paktën me diferencë që shkon jo më shumë se 5% nga njëri tjetri. Por në fakt nuk paska rezultuar kështu. Nëse më lejon, mua nuk më rezulton i dënuar Skënderbeu. Mua më rezulton i përjashtuar nga gara, i pezulluar nga gara. Dënimi është juridik. Dënimi jo, po do të marrë pjesë në Champions League apo jo? Kjo është pikë pyetja. Për sa kohë ne nuk e kemi Skënderbeun të gjykuar juridikisht gjykohet në kas. Edhe klubi sportiv Skënderbeu po pret të hetohet në themel. Dhe ndaj avokatët dhe studio ligjore e pajtuar nga klubi sportiv Skënderbeu ka dhënë shpresë sepse ndofta shpresa është e madhe që Skënderbeu të gjykohet juridikisht. Dhe jo, në disiplinë, në disiplinë dhe në apel. Qa janë? Qa është disiplinë dhe apel? Nuk janë juridik? Jo lutem, absolutisht nuk është gjykuar juridikisht.
Nëse do ishte gjykuar juridikisht të lutem. Jo të lutem. Disiplina dhe apeli komisioni juridike. Aty është gjykuar me hamendje, me dyshime dhe jo me prova. Po mirë, komisioni juridike janë me prova apo prova të gjëra. Është komision etike, komision disiplinë, komision apelit. Jo, po etika është tjetër. Këto komisione kanë gjykuar Skënderbeun deri tani. Po mos i thoni këto mos i thoni këto për opinionin. Po është gjykuar në 2 shkallë të para dhe ka shkallën e tretë. Dhe nuk është vendim përfundimtar, ke drejt ta thuash. Absolutisht. Po s'ka qenë dy komisionet e para që janë juridike. Nuk është dënim. Duhet ta theksojmë këtë dhe duhet ta pranojmë. Sepse dënim është dënim juridik. Dhe ne tek çështja që do e parë që dëgjoj këtë. Po jo, sepse ne vim analog. Komisioni i apelit, i etikës, i disiplinës. Apeli, disiplina dhe etika në UEFA e kanë marrë në analizë. Kjo, a din që ka dënuar, e kanë pezulluar, zotëri. Po ngatrojmë dy institucione, zoti Froku. E para, UEFA ka dhënë dënimin e saj. Kasi është tjetër gjë. Jo, ka përjashtim. Po pezullim përjashtim. Kasi është tjetër institucion. Pezullim 10 vjet. Edhe një, është përjashtuar ende. Po 1 milion shqiptar, 1 milion euro pezullimës. Ky është dënim. Po si e ka një si e ka tjetër, sepse jo lutem duhet të ndajmë gjë. Mos i ushqeni ti fosë me. Fakti janë fakte. Nuk është kjo që po bëjmë ne kështu. Sepse me gjë që janë duhet ta ushqeni kështu. Juridikisht, po komisioni i disiplinës në Federatë Futbollit, komisioni i apelit që dënon një 10 vjet tarçar. Çfarë dënimi? Studio ligjore do të jetë në kas. Po tjetër. Po kasi nuk ka lidhje me UEFA. Ju lutem. Po s'ka lidhje kasi me UEFA me zoti Tonin. Zoti Tonin. Ka studio, aty gjykohet. Po tjetër gjë me apeli ishte studio ligjore. Po janë dy institucione. Zotëria, ka mundsi pak? Po çfarë mundsi? Po ka qenë kërkesa e klubit sportiv Skënderbeu që krahas dy futbollistëve që apeli, pra komision. A di çka do të thotë komision? Po dhe komision juridik, janë institucione krejt ndryshe. Jo, nuk është juridik. Po dhe klasi, edhe klasi gjykat organizmi më i lartë. Gjykat sportive është edhe klasi. Gjykat kasi po. Kasi po. Kush ta që kasi gjykatën se nga komisioni i apelit? Është komisioni dhe ai nuk gjykon juridikisht dhe jo në themel. Ja, të lutem. Gjërat duhet i ndajmë. Aty ka përjashtim, ka pezullim. Edhe një njeri me njohuri minimale juridike e kupton se çka do thotë një komision dhe çka do thotë një gjykat. Po ti je studove Skënderbeu, ti je studove Skënderbeu. Jo, nuk është dënuar. Është përjashtuar, është pezulluar. Vetëm krasi. Absolutisht. Po shkalla dytë mos krasit, kush është? Atëherë, shikoj një. Fal. Po të se ka 3 shkallë i fal. Se unë nuk kam njohuri minimale juridike, kam një çik më tepër, bëj një pyetje tash. Ty si gazetar që ke njohuri mbi minimale juridike. Dënimi duhet të ketë 3 shkallë. Meqense deri tash nuk është dënuar, do dënohet në kas ose nuk dënohet. Ku do të çojë UEFA? Kush është shkalla tjetër? Ne kemi kaluar 2 shkallë, 2 komisione. Po gjykimi sportiv edhe një herë. Po gjykimi sportiv po nuk është gjykat. Të lutem. Po gjykat sportive është, nuk është gjykat e punë. Edhe një herë. Ne kemi të bëjmë me 2 komisione. Komisionin etikës së pari dhe të disiplinës dhe komisionin e apelit. Të dy këto komisione e kanë pezulluar apo përjashtuar Skënderbeun e quani si doni. Në kas do gjykohet në themel juridikisht çështja. Edhe nëse çështja, nuk është puna për ne. Është puna ata që na dëgjojnë. Në Shqipëri, ta kthejmë në Shqipëri, disiplina dhe apeli. Qa janë? Pezullojnë apo dënojnë? Edhe një. 10 javë, 2 javë, 5 javë. Dhe pastaj, a shkojt? Për fajin e gazetarëve jo të mirë informuar. Të studiove që janë të pa informuara. Mund të thojnë në titull gazetet, dënohet Skënderbeu. Po nuk është kështu. Po federata jonë, a dënoni e me apelet apo jo? Duhet të kesh të zbardhur atë çfarë ka thënë Komisioni i Etikës në Federatën Shqiptare të Futbollit, Komisioni i Disiplinës, Komisioni i Apelit. Tani vim te fakti konkret. Do të luajë Skënderbeu në Champions League? Absolutisht. Pas 2 javësh apo jo? Edhe një herë, UEFA si organizmi më i lartë që merr përsipër zhvillimin botrore e kanë hequr Skënderbeun. Garën e organizon UEFA për futbollin evropian. FIFA për të bjem dakord, besoj? Po. Duke qenë se UEFA ka dalë në përfundimin se, sipas UEFA-s, mbi dyshime,
Të besueshme. Mbi aludime. Të besueshme. Unë nuk mund të di se është i besueshëm një aludim. Vendimi i UEFA nuk jemi besueshëm vysh prapë ose një vëzet herë. Për sa kohë. Këtë garë e organizon ky organizëm ka të drejtën e Zotit të thotë, ke shkel garën time, nuk merr pjesë. Nuk do të marrë Po pjesë. kjo nuk do të thotë, me lejo, por kjo nuk do të thotë se Skënderbeu nuk e ka këtë të drejtë të Zotit të shkojë një organizëm juridik që është kasi. Këtu çështja gjykohet në themel. Këtu është investimi Po një juridik hap i tjetër, Skënderbeu. nëse do të marrë pjesë në fazën e parë të Champions League-s apo jo? Cili prej nesh guxon ta thotë këtë? Cili prej nesh? Përsa vetë UEFA i jep këtë mundësi kësaj skuadra apo çdo skuadër tjetër të shkojnë në këtë organizëm ku gjykohet juridikisht. Edhe njerë e theksoj, çështja hyn në themel. Të lutem, zoti Mziu, një mendim në lidhje me përfaqësimin apo jo të Skënderbeu? Edhe njerë, unë thash dhe pak më përpara nuk dëshiroj as për Skënderbeun dhe as një skuadër tjetër në Shqipëri, as më tepër Shqipëria që të marrë një imazh negativ në këtë drejtim. Unë të paktën në logjikën time, Skënderbeu tashmë e ka marrë dënimin, por është dhe një shkallë tjetër në cilin ajo shpreson për të ulur ky dënim. Por deri në këtë moment ajo e ka këtë dënim dhe jam i bindur që ajo nuk do të jetë pjesë e kupave të Evropës. Dhe një gjë tjetër me qenë se jemi ke Skënderbeu, sepse besoj që drejsa të vi për të shqyrtuar çështjen në kas, mund të shtohen edhe argumenta të tjera. Dajes ka 3 ndeshje që... Mund të argumentat që thatë ju pak më parë? Dajes ka 3 ndeshje që nuk i bindën lojtarët, nuk ju bindën Laç, nuk ju bindën Korç, nuk ju bindën Gjirokastër. Ka 2 rrugë, ose të t'jap dorëheqjen nëse si bindën, ose ka një konflikt brendshëm midis presidentit dhe trajnerit. Kështu që në këto kushte besoj që duhet për të gjetur një zgjidhje që të mos e prish akoma më tej imazhin e Skënderbeut dhe Shqipërisë. Atëherë, është e vërtetë që ka edhe një shkallë 3 gjykimi, që është shkalla e kasit. Natyrisht gjithë urojmë që ta kthejmë mbrapsht, se dali pa fajshëm Skënderbeu ka drejt ta bëj kasi, por kjo duhet sqaruar. Gjykimi sportiv në botë edhe në një federatë kombëtare ka 3 shkallë dhe është gjykim sportiv. Është gjykim sportiv. Disiplinë, apel, kas. Në Shqipëri, Federata Shqiptare e Futbollit nuk e njeh kasin dhe prandaj kërkon që të shkojë direkte në kasin e Lozanës. Të gjitha federatat e tjera. Mund ta çosh në gjykata administrative zoti. Jo, nuk e bëjmë dakord. Ligji e ka Mos i marrim kohë programit me një çështje që do thotë që është bërë një raport i një grupi specialistësh, i mirë, i keq, i gabuar, i drejt, ne nuk jemi duke hyrë aty. Ajo që intereson të shikuesve është tani që do të luaj apo jo në Champions League. Është dënuar në disiplinë, 10 vjet dhe 1 milion, është dënuar në apel dhe natyrisht ka shkuar në shkallë 3. Problemi kush është? Nëse arrin klubi Skënderbeu ta bindi UEFA-n ose kasin që të thotë një version mund tjetë që të bëhet për para se të bëhen Champions League dhe të falet edhe të shkojt luaj, një version. Versioni tjetër... Që ka gjasa tjetë me edhe deri në fundin e këtij muaji. Pra, një version që ne të dim realisht që një version është që thua kasi thotë, me qënë se unë s'kam kota gjykoj, Skënderbeu le të vazhdoj të hy në aktivitet dhe pastaj kasi ta marrë këtë vendim? Po, se di, kam përshtypjen që jo, po inshallah. Për atë që na intereson, ne ty do mos ka vënë. Në momentin që flasim, në atë faqen zyrtare të UEFA-s, që u tha me drejt organizon, është Kuksi përfaqësuesi ju në Champions. Nuk është Skënderbeu. Tashti, në momentin që flasim, Skënderbeu është jashtë aktivitetet europiane. Nëse do ndodhi deri ditën që hidhet shorti, që Skënderbeu ta fitoj kasin, atëherë rikthehet. Nëse do ndodhi që Skënderbeu ta arri, ta bindi kasin që t'i japi pezullim të atë që quhet ajo kështu, bllokim të procesit, derisa të shqyrtohet, mund të luaj. Por vetëm nëse ndodhin këto dyja. Nëse nuk ndodhin këto dyja, Skënderbeu është i dënuar, po në shkallë 2 ka dhe një shkallë 3. Dhe nuk do të thotë fare që 2 shkallët e para nuk janë gjyq dhe shkalla 3 të gjyqës. UEFA për një se vërtetes ka shkuar akoma më tej. Nuk e di, ju e keni thënë apo jo. Të lutem zoti Froku, sepse ne e kemi ezauruar këtë çështje dhe nuk është kjo. UEFA ka organizuar
me gjyqtar futbollit, me traner, me zyrtarët e nivelit lartë, madje kanë qenë edhe zyrtarët e kasit. E ka si rast. Pra, e ka servir si rast, si mund të trokohet një ndeshje. Por në qoftë si mund të analizë, si mund të dënohet një klub. Pra, si mund të, të lutem. Është e parë në historinë e gjykimit sportiv që dënohet një klub me dyshime të besueshme. Është e parë. Pezulluar, e korrigjojmë. Edhe nëse kas hellposht të që ka marrë apeli dhe disiplina, kërkojnë ndjesë kam respekt maksimal për ty si gazetare, po ti s'më korrigjon do të mua në këtë subjekt. Po nuk po marr përshqip për këtë gjë. Po të s'më korrigjon do të këtë që jo bezulluar. Po patjetër më në këtë çështje po më burr, se si jemi gazetari. Po jemi në një lëndë që unë e njoh, nuk jam. Po jam pra kjo drejtësia sportive ka 3 shkallë të pozicionit. Dhe në 2 shkallët e para të duhura nuk ka profesor, të lutem se ndoshta nuk është mundi për të bindur njëri tjetrin për një motiv që televizionistë janë në gjendje ta gjykojnë dhe ta analizojnë edhe vetë. Të lutem se kam tema të tjera. Të dy u themi fjali. Komisionet quhen komisionet juridike të UEFA-s, komisione juridike të UEFA-s. Okej, e lutem këtë historik, të lutem. Të lutem zoti Frokut lutem. Shyti, profesor, të lutem. Zoti Frokut lutem, profesor Seri. Të lutem. Nuk është kjo tema, se e vendosur çfarë teme trajtohet. Nuk e vendosni juve me diskutime. Luftëtari. Mund ta quajmë mrekullia dhe bukura e këtij kampionati, profesor? Unë kam qujt atë vetveten time sa kampioni moral. Skuadra që kam pas kënaqësi ta shikoj të gjitha ndeshjet, me gjitha elementet brenda, me pjesë individuale, në të gjitha fazat e lojës, pra shumë letë jashtëzakonisht mirë, edhe me ba qefi që është edhe i miki jam i trajner Lika me këtë skuadër, edhe mendoj që të gjithë trajnerët shqiptarë, se shifsha vjetë ishte këtë trajneri serb që ka punu jashtëzakonisht mirë, por me të vërtet, a i merte shumë lëvdata, edhe nga media shqiptare, edhe që i ka meritu, por nuk përmendet Lika për asnjë rast tu merite skuadrës, merita bazajt e Bregut që kanë shumë merita. Lojtar jashtëzakonisht të mirë, por duhet të japim edhe punën e vetë trajnerit që ka bëj punë mirë. Unë e kam përmend pafundësisht në çdo javë. Për këtë skuadër. Mendoj që se di si ka merru staturën e skuadrës, të shti që me largimin e Bregut dhe Tabadit, si e ka emergjencë për Kupat e Europës, do të ishte një luks të kishte për e di... Ja, s'pa më jo, nuk do t'i ketë për mendohet mos largohet një lojtar tjetër, po s'di si i kanë kontratat për përfaqësurin e Kupat e Europës. Por me gjitha të shti ka presidenti tavu ka kriju një eksperiencë jashtëzakonisht mirë në organizimin e skuadrës, pra me që merr lojtar të ri, që kërkojnë më rrit, ka një staf jashtëzakonisht mirë përveç Ligës, ka edhe stafin tjetër, pra jashtëzakonisht trajnerët atletikës, trajnerët e portierave, ka një staf jashtëzakonisht mirë, që me të vërtet ka pru një eksperiencë mirë që edhe klubet tjera mund të marrin shembull se si krijohet ose më mirë organizohet një skuadër. Që këtë e kam e tepër për Vllaznin, se si organizohet një skuadër me djemë të ri, me djemë që kanë dëshirë, me djemë që dojnë me rritë vetë dhe njëkohësisht rrisin edhe skuadrën, pra që është i shembull i mirë të është 2 vjetë e kampionatit tonë, dhe që është ma kryesorja, ma në traditën e futbollit, qytetit që ka luajtur skuadra e dikurshme që ka patur suksese. Me profesor Hiton, e ma në po traditë, pra ma të kundërshtuar me shpejtë si ishin lojtarët e tillë. Pra me Rocen, Bregun, Abazaj, Lamsha, si ishin me ardhin e këti lojtarit Huj Aleksis, një grup jashtëzakonisht i mirë. Ramadani, Roca... Nuk kam pas mundësin të ndjek disa herë skuadrën luftëtarit, si në ndeshjet në transfert, ashtu dhe në ndeshjet brenda. Skuadra qetësi i suksesit është vazhdimësia e punës. Është një strategji afatgjatë e skuadrës e ndërtuar, atë që tha dhe Seri, mbi bazën e strukturave të fuqishme, me një punë shumë të mirë të trajnerit serb në drejtim të kondicionit dhe në krijimin e grupit, kanë punu mirë me agjensi në përmjet menaxherëve dhe kanë bërë piketimin dhe vjeljen e në 2 vite përpara kanë vjell lojtarë të talentuar
të nivelit kampionatit. Konkretisht 3 vinë nga Vlora, Abazaj dhe Bregu, 1 nga Vlora, 1 nga Elbasani. Për shtypje më ka bërë shumë mënyra e lojës. Me fjalë skuadra, gjithmonë luan një futboll ofensiv me i kondicion të mrekullueshëm dhe është shumë efikase në 2 linja, si në linjën e majt me Bregut dhe në linjën e djathtë me Abazaj. Njëkohësisht alternon veprimet në mezin e fushës. Është një skuadër e cila të dhuron spektakël dhe merite Likës është vazhdimësia e punës, ruajtja e grupit edhe futbolli me fjalë skuadrës së luftëtarit nuk i bë syri dritë, si me thonë, në të gjithë ndeshjet, si në transfer dhe ka tregu vlera maksimale dhe ka luajtur një futboll të kohës. Me fjalë çelësi i suksesit janë strukturat, janë vazhdimësia e punës, janë edhe suksesi i ardhur pjesëmarrja në Kupat e Europës. Thoja diçka... Që në vigjilje kisha qef të flisje për luftëtarin. Tjetër për shumë arsye, po 3 të paktën të rëndësishme. Unë besoj që luftari para ligës ishte një grup sportistësh talentuar, cilat liga i bëri ekip. Ekip janë bërë me trajnerin liga, një ekip, e ka thënë profesor Roma këtu, që është i stabilizuar mbrapa, që nuk vrapon atje përpara që bën domethënë që i pa po jo, por është një ekip që luan në çdo sektor. Pra, kjo është e para për mua. E dyta është që një pjesë e mirë e tyre, dhe kjo është pjesa polemike, një pjesë e mirë e tyre kanë pas mundësi të zgjedhin ekipe tjera, Partizani ka pas Abazën, mos gaboj, Flamurtari ka pas Bregun dhe nuk i kanë marrë. Edhe Kuksi ka pas për ta zgjedhur Abazën. Dhe nuk i kanë marrë dhe kanë marrë lojtarë tjerë nga jashtë, i paguajnë shumë etj. Po themi si lojtarë të qytetit. Lojtarë të tyre. Abazën ka qenë me Partizanin. Bregu ka bërë lutje Abazën për të shkuar ke Kuksi dhe trajneri me sa di një nga trajnerët e tjerë nuk ka vendosur që ta marrë. Që do të thotë që ka kaluar në për disa filtra dhe nuk kanë ngecur, më thonjza, të ekipet që pretendojnë të arrijnë diçka sot dhe nuk mendojnë që të marrin ndjem të ri dhe prandaj do thotë që është rentabiliteti maksimal me kaq pak, më thonjza, relativisht pak para të arrish i treti, është pak a shumë modeli i Laçit që harxhon pak, është modeli i Teutës, pra është ajo që futbolli shqiptar duhet bëj. Duhet të ketë buxhete të shfrytzuara, jo gjithmonë parat prodhojnë futboll, parat duhen menaxhuar siç duhet, parat duhet prodhojnë cilësi. Dhe në momentin që ti, domethënë, arrin këtë rezultat, do të thotë që ato para sa janë, nuk është Vllaznia që ka 700 milionë dhe kur vjen puna del nga kategoria, po është një ekip që nuk e di se hyn në xhepat e privatëve apo të bashkive, është punë e tyre, por me siguri ka më pak dhe është ku më lart. Do thotë që nuk mjaftojnë parat, duhet dishe dhe t'i shpenzosh, dhe kjo është e treta do të them shumë e rëndësishme. Është një kënaqësi, ne shpresojmë që të jetë model, siç ishte Teuta, siç është Laçi, siç është edhe Luftari si vjet, modeli i si thua i afirmimit lojtarëve të ri që pastaj dalin nëpër botë dhe jo vetëm që sjellin të ardhura klubeve, Guri me Po, ky model i klubit që strukturohet për të përfituar dhe për të shitur lojtarë është Skënderbeu dhe Luftëtari. Këto janë 2 klubet që deri më sot kanë arritur të bëjnë jo, nuk është se e kanë bërë vetëm këta në mazhorancë në raport me ekipet e tjera. Nuk është problemi është që këta kanë qenë, ndoshta Skënderbeu është tjetër rast. Por unë do thosha, Laçi, Uzunin se merr asnjëherë. E mori Laçi dhe Uzunin e kërkojnë donte 20.000 Uzuni për të luajtur dhe nuk ja dha njëri. Tash e paguajnë për një vit 100.000. Partizani që e kishte aty. Pra, të kthesh vëmendjen nga trinj, të kërkosh në ekipet e trinjve, të përgatithesh. Këto janë gabime që kushtojnë. Pikërisht kjo është ideja që duhet, tash do ketë gjithmonë një Skënderbeu që do harxhojë buxhete, një Kuks për dal kampione, për dal në kupa, është normal, por duhet ketë një kategori tërë e klubesh që të bëjnë këtë lloj politike, sepse futbolli shqiptar, unë kam thënë më 10 herë, përsërisë edhe një herë se smërzitet njëri besoj, duhet të jetë prodhues, jo konsumus. Ne kemi futboll që konsumon më tepër se prodhon. Shkojmë tek Partizani. Skuadra e Partizanit, skuadra me shumë oscilacione gjatë këtij kampionati, skuadra që nisi një projekt, e prishi 2 herë gjatë rrugës dhe tani vjen në fund dhe e ka apo jo pikpyetje Kupat e Europës, profesor? Me këtë që shikojmë në tabelin e klasifikimit dhe ndeshjen e fundit me Kamzën. Duhet të fitoj patjetër që të jetë pjesë e Kupave të Europës? Ndërkohë që regjia na ndihmon edhe me diskutimin që bëm, nëse nuk arrin që mos përfundoja diskutimin që patën zotërit aty në lidhje me Skënderbeun, nëse s'përfundon është patjetër që duhet luftoj, patjetër që i duhen pikët e Kamzës. Nëse nuk marrin parasysh që nuk do funksionoj ekipi i Skënderbeut, apo jo?
Po hyri Skënderbeu duhen pikët e duhen pikët patjetër. Në qoftë se nuk hyn Skënderbeu, patjetër që ajo është në tavën e Evropës. Pra së bashku me Laçin janë aty dhe nuk ka probleme. Pra kjo është situata konkrete e problemit. Dërsa oscilacionet pastaj, se si kanë ardhur që nga fillimi, ne tashmë së bashku me Laçin, sepse unë 3 vende janë apo jo në Kupat e Evropës. Po është dhe kupa, Laçi është dhe finalet kupës. Është edhe kupa. Nëse Skënderbeu do të dënohet që mos marrë pjesë asnjë kupë, atëherë Laçi po dhe me pikët aktuale tash. Jo, po llogarisim, supozojmë shkoj me idenë që Laçi u mbet me të utën dhe Partizani fiton me Kamzën dhe del mbi. Atë Partizani kalon, vetëm largimi i Skënderbeut, pra po. Atëherë kupa nuk ka rëndësi. Laçi nuk futet si finalist i kupës. Laçi nuk futet si finalist i kupës. Si vendi 4. Si finalist jo, si vendi 4. Nëse ka nuk hyn si finalist. Lënë fuqi çfarë ka marrë? Edhe Komisioni i Apelit. Nuk ka rëndësi, konsiderojmë se Skënderbeu nuk është. Futet Kuksi në Champions League, luftëtari në Europa League dhe vendi 3. Në kupa nuk marrin pjesë? Në kupën në Europa League. Në Europa League, a shkon? Po, nuk fiton kupën. Kupën mund ta fitoj Laçi dhe mund të shkojë, po në rast se fiton Skënderbeu nuk shkon Laçi. Vendi 4 hyn tani, vetëm vendi 4. Atëherë ne marrin pjesë në Europa League? Atëherë Laçi marrin pjesë. Kjo çështje rregullore nuk e di. Kam përshtypjen që nëse shkon i parë. Jo, marrin pjesë në Europa League. Po me kë? Fituesi kupës. Po shkon pa e fitoi Korça. Po, nuk shkon. Vendi 4 shkon. Vendi 4 në kampionat. Po ç'pu ka kampionatin në vetë kampionat, është finalisti i kupës, jo të shkojë. Po pra, jo nuk shkon finalisti i kupës. Duhet shkohet në kampionat, në ta rregulloren prodani javën e kaluar. Nuk shkon kthehet në kampionat, pra shkon skuadra në vendi 4. Atëherë vendi 5 hyn në Po, vendi 5. Atëherë Laçi është brenda historisë. Përsëri, bashkë me Partizanin. Po pra, kjo është ideja që unë kam përshtypjen që është. Gjithmonë në rast. Dërsa në aspektin teknik, për shembull, ka treguar disa momente, si kundër ka kaluar, shiko, gjithë skuadrat, pa përjashtimisht, çështja është kush i ka zigzaket më të vogla, se është e pamundur në një kampionat mos kesh zigzaket. Dhe këto zigzake, unë mendoj që zigzaket e Partizanit fillimisht ishin shumë më të mëdha. Fillun duke u zvogluar gradualisht dhe erdhën në një farë karari, qoftë dhe me ndërrimin e trajnerëve, qoftë me gjitha. U bë një ekip më i lëvizshëm, më me ftyra të reja, u bëm, të me thënë, dhe pati një jahon disa ndeshje, 5-6 ndeshje. Pastaj prap kaloj një kriz tjetër i qikësi më të vogël, tashma është në këto ujna, Partizani. Sigurisht që motivi është shumë i madhë, qofë se i duhet ndeshja për shembull, pa tjetër që do të përpiqet. Në qofë se si duhet pastaj, se duhet ta kuptojmë mirë këtë çështje. Nuk është njësoj si kur ka një skuadër motiv. Bile në momentet saktuara, përcaktohet ana e kundërt e kontraditës, kur hyn për pozitivitet në i herë edhe në i vrasje në një lojtari dhe futja një lojtari tjetër bën shkas për një progresivitet. Ka raste në futboll që ndodh. Prandaj në këtë aspekt unë do të thosha që është tek synimi që ka, në qoftë se çdo skuadër humbet motivin, i ka realizuar që të gjitha që ka, patjetër që ka lëshime në vetveten e vet dhe shkelje. Pa përjashtuar raste, qoftë se ka pastaj raste që kanë shkelje flagrante ku e di, nuk po marr atë, se s'mund të hyj të them, duhet me ndërsa unë po flas thjesht si qenie futbollistike, si një ekip, si një gjë, bile kjo është gjithë çka në futboll. Në qoftë se nuk ka motivimin brenda, është e pamundur që të kesh rezultatin atë që mendohet që është vështirë marrësh maksimalen brenda skuadrës. Edhe ka një motiv. Gjithë motivi i futbollit është la lutte, thot francezit, avec l'adversaire. Lufta, po nuk qenë lufta me kundërshtarin mrena, nuk quhet më futbolli. Pra, merë nota akademizmi, merë nota liberalizmi, merë nota shumë të tjera. Gjë që janë dhe procese që duhen parë. Në qoftë se s'ka pastaj element të qëllimshëm, po flasim për futboll korrekt. Në qoftë se ka element pastaj dasha mirë se ku diu, këto nuk mund të flas për këtë sepse nuk jam i profesionit e tusisa, që të themë të nuk e njoftë të linjë. Zeka, flamurtari... Po flasë për linjën futbolistike. E qartë, profesor. Flamurtari dhe skuadrat e utës, Zekaj, çfarë komendi do të kishe në lidhje me rezultatet e javës, por edhe me pozicionimin, kanë ndryshuar vendin e klasifikimit njëra tjetrën. E ta mendosh që në fillim të sezonit do të dukej shumë e pabesueshme për flamurtarin sidomos.
Do ta thoja kështu me një fjalit vetme, sot Partizani ndoshta shpenduar më shumë se kur që ekipi Ramadanit dhe Sormanit, dy të larguarit e Partizanit, dolën kampion të ligës në Zvicër dhe si thua ai trajner do të mungoj. Dhe sot ata duhet të ndryshojnë strategjinë. Mos të merret me trajner serb apo malzez që do vinë, po të shikoj atje ku ishte të krijojë strukturën. Tani Flamurtari. Natyrisht është çudi që Flamurtari ishte atje. Gjithë kemi thënë hirushe e kampionatit do ishte Kamza, tani doli Gjirokastra për meritat e saj se Kamza u lot shpejt si hirushe, u prish shpejt në imazh dhe në vepër brenda saj. Flamurtari e kemi thënë në parë, dy fazat e para pësoi 11 gola, 7 nga të cilat me penallti. Çfarëdo që të bënte jo. Nëse Skënderbeu Korçës dhe Kuksi avash janë modelet klubeve në Shqipëri që funksionojnë me gjitha strukturat, që janë model edhe me financa për mirë dhe në strukturë dhe për futbollistë e rinj e tjerë, shto dhe pak Gjirokastrën bashkë me Çavon që kishim në studio, them që Flamurtari është klubi serioz në raportin me fair play financiar, me pagesat e lojtarëve, me sistemin bankar e tjera, po këto nuk zën vend. Më së fundi Flamurtari kuptoi një gjë në ndeshjen e fundit. Harxhoi gjithë ato lek kur e dinte që edhe në Europë mund mos shkonte edhe për faktorëve të jashtëm apo sistemit, si thot zoti Xhelal Mziu. Por nuk besoj ke futbollistët e saj të rinj që kishte në klub, futbollistëve vlonjat. Bëri merkato të rënduar me futbollistë të ardhur dhe në moshë madhe, natyrisht me respekt total për Pozhollanin, po 36 vjeç. Flamurtari mund të gjendë një lojtar brenda Shqipërisë, jo në atë moshë dhe jo me atë pagesë. Pra, për herë të parë në ndeshjen e fundit futi futbollistë të rinj, dhe unë kam përmendur njërin në një shkrim që bëra ke Gazetë Telegraf, si Giulio Tushe, një futbollist me të vërtetë talentuar, vetë trajner të Vlorës, vetë gjithë thoshin është talent, do zhvendësoj skelen dhe nuk guxoi ta fuse. Qofse Tushe do ishte te Skënderbeu, do kishte qenë në formacion fazën e 2, të 3 dhe të 4. Qofse do kishte qenë te Gjirokastra, do ishte bërë një breguri. Flamurtari në këtë kampionat besoj ka rënë kokës me grushte me të dy grushtet për gafat që ndjek me mbështetjen, suportin e talenteve vlonjat, futbollistëve vlonjat dhe stafit vlonjat. Për të dyti. Nuk më duket çudi fare për Teutën që është përpara Flamurtarit, sepse kemi thënë dhe gjithë fazën e parë dhe fazën e dytë Teuta ishte bashkë me Kamzën ndër skuadrat që premtonin, skuadrat që luanin, skuadrat që bënin me të vërtet surpriza pafund në kampionat. Nuk është ndonjë çudi e madhe. Aq më shumë kjo çudi bie kur në Shqipëri ndodhin të tilla ndeshje apo të tilla rezultate që habisin këdo dhe jo ne që kemi rreth 50 vjet pranë futbollit. Por tani edhe Flamurtari dhe Teuta mendojnë për sezonin e ardhshëm, e kanë mbyll historinë, nuk shkonin në Europë, siguruan mos rrojnë nga kategoria, tani besoj kanë filluar përgatitjet për sezonin e ardhshëm, le të pushojnë rehat fare atë që deshën, merituan dhe morën atë që dhanë në fushën e lojës, atë që dhanë në organizim. Me dënuar, edhe për përsërisë edhe një herë, me dënuar, me pa favorizuar ka qenë Flamurtari në raport me faktorët e jashtëm se sa Teuta. Okej, mirë, Zeka, faleminderit. Shikojmë edhe një herë çiftet që do të përballen në javën e 36 dhe të fundit kampionatit, ditën e mërkurë, 23 maj mbyllet Superliga me këto përballje: Partizani Kamza, Laçi Teuta, Skënderbeu Vllaznia, Kuksi Flamurtari dhe Lushnja Luftëtari. Duam që të ketë fair play në javën e fundit, duam të ketë një futboll të vërtet dhe le të qëndrojë më i miri. Do të shikojmë edhe materialet të tjera në vazhdim, por përpara kësaj dua të bëj një anonçim. Nesër në orën 18:30 në Hotel Plaza në kryeqytet do të zhvillohet edicioni 10 i eventit Talenti Sezonit. Shoqata Sporti na bashkon për të 10-in vit radhazi, organizon dhe drejton këtë aktivitet që shpall futbollistët e rinj më të mirë në Shqipëri. Tashmë me një eksperiencë, jo vetëm shoqata, po dhe ambienti futboldashës në Shqipëri e ka bërë tradit prezencën e këtij aktiviteti dhe është i vetmi aktivitet që nuk ka bërë asnjë vit pushim, madje është bërë në koherencë me të gjithë aktivitetin futbollistik, por duke shpallur lojtar shumë cilësor, të cilët një pjesë e madhe të cilëve tashmë luajnë në kampionatet më prestigjioze, janë pjesë e ekipeve përfaqësuese, jo vetëm ekipeve të moshave, por ekipeve përfaqësuese që kanë përfaqësuar Shqipërinë, si Vajushi apo lojtarë të tjerë, nuk i mbaj mend fituesit ndër vite janë të shumtë, është futbollisti i kombëtarës, sulmuesi tjetër, ai djali Balaj.
Balaj nga Shkodra është... Bekim Balaj nga Shkodra, po është... Dhe në edicion e kaluar ka qenë Devi Bregu fitues, jo, e kisha për futbollistin nga Fieri, në fakt, që nuk po e kujtoj. Magani. Roshi, Odise Roshi, po. Kërkoj ndjes për këta arrest të vogël. Odise Roshi ka qenë fitues i kësaj ankete, pra është bërë një anketë shumë serioze, që tashmë ka fituar dhe një reputacion të veçantë në të gjithë ambientin. Ky çmim nuk është shumë i madh, por është shumë stimulues për këta lojtarë të rinj, të cilët, siç e tham dhe pak më parë, duhet u besohet, skuadra duhet u besojnë, t'i aktivizojnë, që ata të jenë një vlerë e shtuar për kampionatin tonë, pse jo të japin edhe cilësi të veçanta, siç kanë dhënë në këtë kampionat dhe ashtu si dhe në kampionatet e kaluara. Pra nesër në orën 18:30, talenti sezonit 2017-2018, që do të shpallet nga shoqata, do të jetë një lojtar, besoj me shumë cilësi. Votimin e kanë bërë gazetarët dhe trajnerët sportiv në të gjithë të vendit, kështu që do të presim nesër që të shpallim edhe këtë fitues. Mirë, do të shkojmë në publicitet, pas publicitetit Superliga mbyllet. Këtu në diskutimin tonë do të shikojmë një material që vjen nga kategoria e parë nga gazetari Unerion Shkëmbi për Tiranën, që është shpallur kampione në kategorinë e parë në përballjen me Kastriotin. Çudi nuk ka festuar shumë skuadra bardhë blu, kuptohet që nuk shijojnë shumë të tilla trofe për të, ndoshta duke parë që është skuadra me më tepër supermaci në Superligën shqiptare në gjithë kampionatin ton. Megjithatë, e ardhme e Tiranës është ende në pikë pyetje. Mbas reklamave, kategoria e parë dhe rikthehemi sërish në studio. Tirana rikthehet zyrtarisht në elit pas një viti tranzit dhe shumë të çuditshëm në inferiore. Bardhëblut rikthehen si fitues dhe pse lojtarët dhe stafi drejtues asgjë morën mundime të festonin. Për ta ky është një vit i cili duhet të harrohet sa më shpejt e jetë të mundur. Edhe në vitën më të errët në histori, Tirana arrin të fitojë 3 trofe: Kupën e Shqipërisë, Superkupën dhe së fundmi titullin simbolik fitues së kategorisë së parë. 24 herë kampionët e Shqipërisë mposhtë në finale Kastriotën me rezultatin e pastër 2-0. Prej kohësh në shtëpinë e bardhë bluve po bëhen llogarit për Superligën dhe krijimin e një grupi të denj për të konkuruar mes më të mirëve. Për Kastriotën kjo ishte një finale prestigji. Kapitulli i tyre u mbyll me sukses që në ditën ku siguruan matematikisht rikthimin në Superligë. Kategoria e parë uli si parë me Vllaznin B dhe Vele Çikun që siguruan një bilet për në të parën. Skuadra nga Kopliku eliminoi Shkumbinën në një ndeshje e cila u mbyll me një incident të rënd, ku një futbollist i skuadrës peqinase goditi gjyqtarin e takimit. Kemi ardhur në fund të mbrëmjes, por për të mbyllur këtë program, siç anonçova dhe në vigjiljet e tij, kemi një intervistë me kolonel Dritan Demiraj, që është vlerësuar nga presidenti i Republikës zoti Ilir Meta me titullin Mjeshtri i Madh për kontributin që ka dhënë në sportin shqiptar që në vite të hershme, që përpara viteve 90, me medalje të shumta, me trofe të shumtë, ndërto 32 medalje ari, 2 bronzi dhe 1 argjendi. Kolonel Demiraj është një nga personazhet shqiptar që ka dhënë në kontribut si në sportin e karates, ashtu dhe në sportin e kickboxit, por tashmë i angazhuar me forcat e ushtrisë, por kuptohet dhe me pjesëmarrjen e tij në politikën shqiptare. Besoj ai është një figurë shumë planshe. Shyti, kishe diçka për të shtuar për me njoh personalisht, është me vërtet u ndjeva edhe unë i vlerësuar që është nderuar në këtë medalje të lartë, është një personalitet edhe i sportit, edhe i përgatites fizike në ushtri, këtu dhe jashtë Shqipërisë, dhe është shumë mirë që personalitetet të tilla vlerësohen. Natyrisht opinioni e njeh si ministri i brendshëm, ajo ishte e fundit për gjithë për net sportit, është një mik i jashtëzakonshëm i sportit, një person që domethënë s'ka lënë mal të Shqipërisë, ndoshta të Afganistanit, e Tiranit, e gjithë atyre vende ku ka qenë me dhjetra. Dhe është tamam ajo që një njeri që ka bërë sport një jetë, pastaj është i Zotit të shkojë të rrezikojë jetën, edhe bëhet edhe pse jo një politikan nivelitar, kështu që është një nga ato sporti është një nga ato, si thua, platformat që t'jep mundësi të marrë shumë aftësi. Dhe mua më bëhet më vërtet qefi sepse është një fushë që ne e njohim pak, këto sportet të artë duftarake, dhe është natyrisht niveli që ka përgatitje që ka dhënë për përgatitur forcat e ndryrjes shpejtë të Shqipërisë, të ushtrisë, bëhet fjalë. Dhe
Nëse na dëgjon do në përgëzoj dhe jam shumë i lumtur edhe unë bashkë me këtë. Urime Kolonel Demirajt, vim në fund të mbrëmjes, falenderoj të ftuarit Ka këtu dhe një zotin diçka Xhelal zoti Mziu. Demiraj, që me gjithate hedhe përvojën në ti në letër. Po, Ka shkruar gjithë të përvojë dhe kjo është një hapësirë shumë e madhe që i shërben brezëve. Që të lexojnë diçka. Është shkrimtari 31 librave. 31 libra. Dhe është ndër se harroj tani këtë për ne po e kujtoj. Ndër personazhet me të përmend libra ty si problemet në arenën europiane dhe botërore, një ndër më të vlerësuarit për shkrimet e tij dhe për botimet e tij në lidhje me çështjet e luftës në Afganistan, por dhe shumë trajtime të tjera ku bëjmë pjesë edhe botimet sportive. Falenderoj miq të ftuar këtu në panel, zotrin Xhelal Mziu, Ramadan Sheu, Hysen Dedja, zotin Petrit Haxhia, zotin Tonin Fruko, profesor Artan Shyti dhe profesor Enkeleida Zekaj për prezencën këtu dhe për opinionet që dhanë në lidhje me temat që ngritëm. Tani po ju lë në shoqërinë e intervistës me kolonel Dritan Demiraj, mjeshtri i madh i sportit. Bashkë ndahemi në këtu, natën e mirë. Shpesh herë jemi mësuar t'i lexojmë njerëzit në bazë të profilit të profesionit, ndonse brenda tyre fshihet një botë që shumë pak njerëz e njohin, ose flitet pak, pasi hija madhështore e profesionit, ato që të gjithë njohin, zbet çdo degëzim tjetër. Një prej tyre është dhe kolonel Dritan Demiraj, personifikimi një ushtaraku model, më saktë ushtaraku më i dekoruar në historinë e Shqipërisë, 51 medalje dhe urdhra, përfshirë këtu 4 presidencial, deri i kombit, mjeshtër i madh, ushtaraku më i mirë i shekullit, medalja e artjes shqiponjës e të tjera. Kolonel Dritan Demiraj, përveç profilit të tij si ushtarak, ka dhe një lidhje të jashtëzakonshme me sportin, një nga 2 themeluesit e sportit të karates në Shqipëri dhe mbi 10 vite kampion në këtë disiplinë dhe në kickbox, fituesi 32 medaljeve ari, 2 argjendi dhe 1 bronzi, i nderuar fillimisht me titullin mjeshtër sporti, më pas me titullin mjeshtër i merituar i sportit, pak ditë më parë, kolonel Dritan Demiraj është nderuar nga presidenti Ilir Meta edhe me titullin mjeshtër i madh, një vlerësim për kontributin e tij të madh në botën e sportit. Titulli mjeshtër i madh i dhënë nga presidenti Meta, padyshim është një titull i cili ka gjithë mirënjohjen nga ana ime për presidentin e Republikës, por jo vetëm për presidentin, por edhe për të gjithë ata bashkëpunëtor, trajnera, sportist, të cilët na kanë stërvitur, po edhe ata djemt të cilët ne i kemi stërvitur e vajza ndër vite dhe është një kontribut i përbashkët. Zoti Demiraj, të ndalojmë pak tek fillimet tuaja me sportin. Ishte fillimisht sporti ajo që drejtoi drejt ushtrisë më pas, apo ishte e kundërta? Kryesisht ushtria, disiplina, vendosmëria, stërvitja e përditshme që kishin na detyruan, do të thoja, drejt sportit elitar, sporteve luftarake. Sportet luftarake, karatja, boksi me shkelma dhe disa disiplina tjera nuk kanë ekzistuar në Shqipëri gjatë kohës së komunizmit. Por, duke qenë një nga studentët më të mirë të Akademisë Ushtarake, përsa i përket përgatitjes fizike, jam ushtruar me sportin e mundjes, sportin e boksit, të sambos, dhe për vite me radhë kam qenë sportist elitar i asaj shkolle, shkollës Skënderbej dhe Akademisë Ushtarake, të cilat kanë qenë jo vetëm fidanishtja e ushtrisë, që përgatiten me 10 lider ushtarak të nivelit lartë, jo vetëm përsa i përket karrierës ushtarake, po dhe politike, por ne kishim në shkollën e mesme dhe të lartë, profesionin Partizan, kishim sportistë elitar të nivelit jo vetëm shqiptar, po cilët kanë bërë emër dhe në botë. E në këto kontekst, futja arteve marciale, e them këtë me krenari, jam nga shqiptarët e parë, të cilët që nga viti 1988-89 kam filluar ushtrimin e këtij sporti. Sebeb është bërë miqësia që kisha me djalin ambasadorit të Koresë Severiut. Nga viti 1991 deri në vitin 1995 unë drejtoja ekipin e Akademisë Ushtarake, i cili në nivel kombëtar ishte pa diskutim ekipi më i mirë. Pastaj, mas vitit 95,
ekipet e Partizanit, ekipet e Tiranës, në drejtimin e Ramiz Ismail Gecit dhe Paridules, filluan të nxjerrin sportist elitar, madje ne kemi shumë kampion edhe balkanik dhe europian. Si u bë kalimi nga sporti karates më pas me sportin e kickboxit? Pse? Garoja në të njëjtën kohë në 3 sporte, kam qenë kampion edhe në boks, kam qenë kampion edhe në boks me shkelma edhe në karate. Me qenë se kickboxi është një teknikë e cila kërkon përdorimin edhe të durve, edhe të këmbëve, me qenë se isha kampion në boks, edhe në karate, e kisha lehtësisht të mundur për të... Një ndërthurje të dyave, pak a shumë. I pamposhtër në sportin e kickboxit. Më lejoni të theksoj që jam një nga sportistat e parë të Shqipërisë, që kam konkuruar në kickbox, kam pas fitore spektakolare, por që më vonë unë ndoq nga kolegu jonë, Arbiz Vjerdha, dhe disa sportistë të tjerë të cilët kanë bërë emër edhe në botë. Zotit e Miraj, qëndrojmë pak tek medaljet, po të shikosh si vin tuaj me medalje është e jashtëzakonshme shumë pak sportist në nivel botror. E them me bindje këtë kanë 32 medalje të arta, 2 argjendi dhe vetëm 1 bronzi. Është një numër i jashtëzakonshëm medaljesh dhe arritjesh në sport. Si e gjykoni sportin sot dhe mendoni se do të ketë ka sportistë të nivelit të lartë në Shqipëri që mund të përfaqësojnë Shqipërinë po kaq denjësisht në arenën europiane dhe botrore? Patjetër që kemi. Jemi sporti shqiptar në drejtim të arteve marciale ka ecë jashtëzakonisht. Kemi shumë kampiona Europe, shumë kampiona bote, por që fatkeqësisht nuk janë sportista që kanë dalë nga Shqipëria. Të gjithë janë shqiptarë të Shqipërisë, Kosovës apo Maqedonisë, por që kanë jetuar disa vite në Francë, në Belgjik, në Gjermani e kështu me radhë. Madje kemi edhe në Amerikë. 2 kolegë të mi të cilët kanë dalë 2 herë kampion bote. Kjo do të thotë që duhet ishte bërë diçka më shumë, ndoshta politikisht për sportin që edhe ne të kishim talente të tjerë këtu të këtyre niveleve? Edhe sporti shkon në raport me politikën. Ju e dini që Shqipëria ka probleme me infrastrukturën, ka probleme me rendin, me sigurinë, e në këtë nivel çdo gjë shkon edhe sporti. Unë gjykoj që për sportin asnjë qeveri nuk ka bërë sa duhet. Dhe me që kemi në jepet mundësia, i bëjmë thirrje që qeveria shqiptare, përveç propagandës, të gjitha partive, të kushtoj më shumë rëndësi për mbështetjen e sportistëve elitar. Më lejoni të sjell në vëmendjen tuaj sport elitare si peshngritja për shembull, e cila në vazhdimsi ka sjell Shqipërisë medalje ari në nivel europian dhe botror. Po të shikosh në çfarë kushtesh mizerabël stërviten sportistët tonë elitar, apo trajtimi financiar, ekonomik dhe ushqimor, që janë bazat për ta motivuar dhe për ta përgatitur sportistin, unë do thoja që ka vlen shumë për të bërë. Shpresojmë që në të ardhmen, në krye të Ministrisë së Kulturës e Sporteve, të mos vijë një person i cili nuk ka lidhje me këtë, le të themi, misionin dhe detyrën e Ministrisë përkatëse, po të jetë një sportist elitar. Zotit e Miraj, duke qenë se ju preket shumë çështjet e sportit, të cilat kanë një rëndësi shumë të madhe dhe të veçantë në zhvillimin e tij, dua që të më jepni një mendim edhe për çështjen e dopingut. Është një nga çështjet që e ka shqetësuar shumë sportin shqiptar, sidomos në vitet e fundit, dhe ka një rritje shumë të madhe të sportistëve të cilët janë dënuar për përdorime të substancave të ndaluara, një gjë që nuk ndodhte në vitet kur ju keni qenë kampion. Përse kjo gjë dhe si e gjykoni ju këtë fakt? Është e vërtet, por unë përgjigjen e pyetjes tuaj delikate do ta lidh pak me backgroundin tim, i cili është ushtarak, po në të njëjtën kohë dhe me pak informacione më të detajuara për t'ju përgjigj pjesës dopingut. Unë gjykoj që një pjesë e sportistëve shqiptar, të cilët janë dënuar ose kanë dalë pozitiv me doping, në rast se do bënim një analizë të fakteve, rrethaneve, kushteve në të cilat kanë ndodhur këto, do dali që sportistët shqiptarë nuk janë dhe aq fajtorë. Pse? Sepse në rast se kujtojmë rastin e daljes me doping të 2 sportistave apo 3 sportistave tonë të peshngritjes, kemi të bëjmë me një periudhë stërvitore të cilët nuk kanë mundësi ta realizojnë fazën parapërgatitore në Shqipëri e bëjnë jashtë shtetit. Dhe nëse ju kujtohet, një pjesë e këtyre ka bërë në Greqi, një pjesë e këtyre ka bërë në Serbi. Dhe ushqimin në të cilët ato janë
trajtuar, ka rezultuar që ka qenë me qëllim, me substanca dopingu. Zoti Demiraj, shpeqer në politik themi që sporti përfaqësohet shumë pak. Numërohen me gishta personazhe të cilët kanë një emër dhe kanë krijuar një karrierë të madhe politike këtu në Shqipëri që vijnë nga bota e sportit. Mund ta konsiderojmë që dhe kolonel Demiraj i përket kësaj bote të sportit që përfaqëson Shqipërinë në politik, të paktën në ato mundësi dhe rrethana që ju jeni përfaqësuar në politikë. Në të ardhmen ndofta po, por në momentin që jemi duke dhënë këtë intervist, unë jam ushtarak aktiv dhe si një pjesë e vogël në fakt e ushtarakve, të cilët janë sportistë cilësor, nuk kemi në ushtri sot shumë ushtarak. Kemi zonjën Luiza, e cila është një atlete e nivelit botëror, që i ka bërë një nder të jashtëzakonshëm jo vetëm Shqipërisë, po dhe forcat armatosura, po nuk është se ushtria shqiptare ka në gjirin e saj sot sportista. Ka pas sportista pa diskutim, të cilët kanë qenë simboli sportit shqiptar. Kemi Ali Kastradin, janë me qindra, kemi profesor Petrit Muzakun, kemi pafundësisht, nuk po përmend emra më tepër. Pra gjykoj që edhe mund ta konsideroni për një të ardhme të afërt. Ju falenderoj për intervistën dhe ju urojmë suksese dhe urime për çmimin që morët së fundmi. Ju faleminderit shumë.
News24.